Punojnë si të policisë kastrioce Lima. E pami dhe kamerave të sigurisë tregojnë dy personat maskuar për të evituar identifikimin që tentojnë të hipin në avlinë e banesës. Ndër të tjera, në ditarë do të ndiqnin. Kombëtaria shqiptare luan sot ndaj Kroacisë në Hamburg me një grup të plot dhe pa shumë ndryshime në formacion. Valja e tifozëve kuqezim marshon drejt stadiumit ku pritet të jenë 30.000 shqiptar në mbështetjet kombëtare son pas humbjes me Italinë dhe para sfidës me Spanjën. Fitoria e sot mendaj Kroacisë është mundësia e vetme që Shqipëria të vijë të qëndrojë në Europian. Profesuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell u ka rekomanduar shteteve anëtare heqjen e masave ndaj Kosovës. Diskutimi pritet të mbahet sot, ndërsa edhe ndërmjetësuesi për dialogun Miroslav Lajçak, i cili ishte dje në Kosovë, tha se është pro heqjes së masave, por sipas tij kjo varet nga vendet anëtare. Vladimir Putin u takua në Korenë e Veriut me Kim Jong-un. Integritetit territorial i Rusisë, vimi i operacionit special në Ukrainë ishin temë kryesore bisedimeve mes dy presidentëve. SBA është e shqetësuar për këtë afrim mes dy vendeve, sipas tyre Korea e Veriut mund të përfitojë armë të tjera bërthamore nga Rusia. Përshëndet shikues të nderuar, mirë se vini në A2CNN. Nisim në këto momente ditarin informativ të mesditës për të përcjellë tek ju zhvillimet kryesore hap pas hapi nga aktualiteti politik dhe zhvillimet në arenën ndërkombëtare. Megjithatë, me sy dhe zemër jemi sot në Hamburg, atje ku kombëtaria shqiptare sfidon Kroacinë në ndeshjen e dytë në grupin B. Kuqezin të mbyllen përgatitjet dhe janë gati për ndeshjen delikate ndaj kombëtares ballkanase. Grupi është i plot dhe pa probleme fizike me duelin që luhet në orën 15. Numërime për ndeshjen Shqipëri-Kroaci tani kanë nisur mbrapsht. Zemrat e gjithë shqiptarëve nga Dortmundi tani janë zhvendosur në Hamburg. Të gjithë presin që ashtu si në takimin e parë, stadiumi të vishet me dy ngjyra, kuq e zi. Përfaqësuesi shqiptare ka mbyllur përgatitjet dhe duket se është gati për ndeshjen e dytë në grupin e ferit. Të drejtuar nga trajneri Silvino, kuqezin kanë zhvilluar seancën e fundit stërvitore dhe siç raportohet, grupi ndaj kroatëve do të jetë i plot, pasi të gjithë lojtarët janë në formën e tyre optimale. Fati ndeshi që për herë të parë këto dy kombëtare të përballeshin në kuadër të fazës së grupeve në kampionatin evropian dhe në një ndeshje shumë delikate. Sfida e mërkurës me rëndësinë maksimale nga të dyja skuadrat, pasi secila prej tyre e konsideron një përballje jetë apo vdekje për kalimin më tej. Të dyja ekipet u mundën në ndeshjen e parë, Shqipëria nga Italia dhe Kroacia nga Spanja, dhe me një tjetër disfat mund t'i zbehte edhe më shumë shanset. Madje për kroatët, vështirësia është edhe më e madhe, pasi përveç pikëve kanë dhe golavarazhin, një disavantazh pas tre golave të pësuar nga gjigantët spanjollë në takimin e parë në grup. Gjithçka mbetet për t'u parë dhe shijuar, diçka është e sigurt. Të dyja kombëtarët do t'japin zemrën për të marrë maksimumin nga kjo sfidë. Dueli luhet këtë të mërkur në orën 15. Merald Kodelin, producentin e sportit në A2CNN, zhvendosemi me njerë në Hamburg, atmosfera për para ndeshjes, vetëm 3 orë para, besoj Merald, ka nisur marshimi, entuziasmi, atmosfera, festa dhe hyrja, nisja drejt stadiumit, çfarë po ndodh? Nuk e shpëtoj mas një herë. Jemi live tani. Po ka vazhduar marshimi, jemi në mesin e marshimit. Po tregojmë edhe krah tani përpara ndeshjes, përpara se të vijmë në stadium. Shikoj, është bërë një mini barikad sepse këtu mbaronte marshimi në këmbë tifozëve. Do të vazhdojmë më pas, do të ecim me tren tifozët kuqezdi. Trenat janë të dedikuar vetëm për mbështetësit e kombëtare shqiptare. Nuk ka asnjë pasagjer tjetër. Do të udhëtojnë për disa minuta me tren, do të zbresin dhe më pas kanë opsionet për të hecur rreth 15 minuta në drejtim të stadiumit ose për të marrë autobusin. Kjo janë masa të policisë, duke qenë se rruga ka qenë shumë e gjatë nga pika e takimit të tifozëve. Një rruga e përpëtuar nga UEFA për marshimin e tifozëve, është gjetur kjo mënyrë në mënyrë që mos të ketë ngjeshje në për trena, do të ketë trena për gjithë, se gjithë do të kemë mundësi që të vënë stadium, nga thonë që të kemë në biletën për të vënë stadium, dhe nëse kjo është situata tani në këto momente. Besoj edhe masat e sigurisë më pas nga autoritetet gjermane janë në maksimum, apo jo?
janë gjerman dhe njësa, masat e sigurisë janë perfekte. Ky është flamuri më i bukur në botë, këto janë tifozët më të mirë në botë, dhe ne kemi kombëtare më të mirë në botë, dhe besoj që, shikoj, me këta tifozë dhe pare punës, policia nuk ka patur asnjë lloj shqetësimi, asnjë lloj problemi, se të kanë qenë realisht super korrekt, vetëm kanë mbrojtur ritmin, madje edhe në marshimin ton, të timin dhe të operatorit tim Sokol Qafleshi, nga fundi i të gjithë tifozëve dhe për të ardhur deri këtu në fillim, kam parë shumë polic të cilët bënë selfie me këta tifozë të jashtëzakonshëm, sepse transuruan realisht një spektakël të maniçëm edhe këtu në rrugët e Hamburgut, pas spektaklit që dhuruan në rrugët e Dortmundit. Shikoni si shikoni. Të gjithë i shikojnë me admirim, janë gjithë gatishmëri, por asnjë lloj problemi dhe asnjë lloj shqetësimi. Kemi edhe këtë tifozin kroat që vjen këtu dhe bën foton me tifozin shqiptar. Është një shfaqje e përsëritur kjo, sepse njihen marrëdhëniet shumë të mira të dy vendeve tona. Erald, besoj se ajo që ndodhi me Italinë në fundjavën që lam pas është totalisht e harruar dhe entuziazmi e shpresat sot janë vetëm përfitore, apo jo? Pra sot besoj nuk do të kënaqet njëri me barazim. Barazimi sot për ne do të ishte një humbje realisht, sepse nëse do të barazonim edhe pse është rezultat pozitiv, shanset për të ndërruar dhe për të shpresuar kalimin e grupit do të ishin shumë minimale, sepse ndeshjen e fundit kemi me Spanjën. Na duhet me patjetër një fitore sot për ballë Kroacisë që të vazhdojmë të synojmë, të vazhdojmë të ndërrojmë kalimin e grupit. Është jetike kjo sfidë, do të ishte jetike kjo fitore. Besoj tifozët kanë ardhur në stadium absolutisht për të parë një fitore të kombëtare shqiptare, por edhe skuadra kuqezi, yjet, idhujt e kësaj përfaqësuese do të futen në fushën e lojës për ta marrë fitoren. Dëgjoni me vëmendje. Dakord, dëgjojmë edhe thirrje tani për itinerarin që do të ndiqet, është ajo që ti përmendë për trenin. Mos ndizni vetë. Janë thirrjet për sa i takon organizimit dhe mënyrës se si tifozët duhet të shkojnë, duke qenë se mund ta them pa frikë që janë rreth 12 apo 15.000 tifozë vetëm në këtë marshim në rrugë. Ishte e pamundur që kjo thirrje nga policia gjermane, nga policia e Hamburgut, të dëgjohet deri në fund. Për këtë arsye është bërë edhe kjo zgjedhje që tifozët të kalojnë grupe dhe thirrja të ripërsëritet që thirrjen të kenë mundësi ta dëgjojnë edhe ata që janë fund. Erald, e fundit, sepse ne do të kemi mundësi të risjellim vazhdimisht atmosferën për sot. A, dakord. Dakord, jo, doja të pyesja, në përballjen me Italinë ishim më shumë shqiptarë edhe në shkallët e stadiumit. Sot më shumë shqiptarë apo kroatë? Dakord, për shkak edhe të zhurmës dhe gjithë atmosferës festive në Hamburg, është e vështirë edhe të dëgjohemi, por edhe të lidhemi. Ne do të jemi edhe në vijim me Erald Kodelin edhe Sokol Qafleshin për të përcjellë pamjet dhe atmosferën në prag të sfidës Shqipëri-Kroaci. Shqipëri-Kroaci përballi vendimtare për ecurinë e skuadrave të grupit B në Euro 2024. Eraldi e përmendi pak më parë, të dy përfaqësueset vinë me 0 pikë në këtë ndeshje dhe për këtë arsye pritet të provojnë gjithçka për të fituar, por edhe për të shmangur një tjetër humbje. Gazetari A2 CNN ka përgatitur skenaret nga më i lehti edhe tek pa i më i imagjinueshmi se si do të kualifikoheshin kuqezinë në fazën e dytë. Këto janë shanset e Shqipërisë për të kualifikuar në grupin B. Skenari i parë është Shqipëria fiton sot ndaj Kroacisë dhe Spanja mund Italinë. Më pas Shqipëria mposhtet nga Spanja dhe Kroacia fiton kundër Italisë në ndeshjen e fundit. Me këtë skenar, grupi B do të përfundonte kështu: Spanja në kuotën e 9 pikëve, Shqipëria me 3, Italia me 3, Kroacia me 3. Por në çdo rast do të vëzhgohet dhe golavarazhi. Duhet kemi parasysh që nëse një nga skuadrat ka golavarazh më të mirë, bëhet diferenca pastaj tek të tre ato skuadrat që janë me 3 pikë. Skenari i dytë do të ishte i tillë: nëse Shqipëria fiton sot ndaj Kroacisë dhe Spanja mund Italinë, më pas Shqipëria do të barazojë me Spanjën dhe Kroacia do të fitojë kundër Italisë. Shikon pra tani sa vjen dhe vështirësohet imagjinata, le ta themi kështu, por që është matematik dhe për sa kohë është matematik, ne na lejohet të bëjmë të gjitha llogaritjet. Grupi B do të përfundonte kështu: Spanja me 7 pikë, Shqipëria me 4 pikë, Italia me 3 pikë, Kroacia me 3 pikë. Tani duke ardhur te skenari 3 dhe 4, fillon të bëhet pak edhe më e besueshme, situata edhe pak më e dhimbshme do thojë. Po. Shqipëria barazon me Kroacinë dhe
Spanja mund Italinë, më pas Shqipëria fiton me Spanjën dhe Kroacia fiton kundër Italisë, ky do të ishte skenari i kualifikimit. Pra Spanja në kuadrin e 6 pikëve, Shqipëria dhe Kroacia 4 pikë, Italia me 3 pikë. Pra jemi në 3 skenare ku Italisë kemi bërë gropën deri tani, e kemi lënë atje në vend 3 në vend 4, kështu që po, këto janë skenaret matematike që Shqipëria pra deri tek e pamundur, deri tek kufit e imagjinatës. Shqipëria fiton me Kroacinë dhe Spanja mund Italinë, më pas Shqipëria fiton me Spanjën dhe Kroacia fiton kundër Italisë. Ja se si do të ishte skenari numër 4. Pra, Shqipëria 6, Spanja 6, Kroacia 3, Italia 3. Shumë pak skenari numër 5. Kemi të 5, ka edhe skenari tjetër? Po, ka edhe skenari numër 5. Sa skenare pas ke bërë, morë kri? Shikoj pak, edhe kjo është fantastike. Shqipëria fiton me Kroacinë, Italia mund Spanjën. Më pas Shqipëria barazon me Spanjën, dhe Kroacia fiton kundër Italisë. Asikur, matematikë është lojë, është top është do thonë gjithë. Këto janë paka shumë dhe skenari i fundit Aulona, është Shqipëria barazon se shkruajtur dy herë atje, barazon me Kroacinë dhe Italia mund Spanjën, më pas Shqipëria mund Spanjën, shikoj pak, kjo do të ishte kulmi i imagjinatës dhe Kroacia mund Italinë, kështu do të ishin skenaret. Të tjerat kanë pak rëndësi, sepse në të gjitha rastet, nëse neve për shembull do të barazojmë me një nga skuadrat, edhe do të humbim tjetrën, do të mbetemi në kuotën e një pikë, e vetëm një pikë, kështu që do të ishte praktikisht e pamundur, po ka edhe diçka. Kualifikohen dhe katër skuadrat e treta më të mira nga grupet. Që do të thotë, me dy barazime mund të kesh një përqindje jo të vogël kualifikimi. Sali Berisha paralajmëron vijim të betejës kundër Britanisë së Madhe, jo për heqjen e Nongratës, por për atë që ai e quan shpifje dhe trillime. Në një deklaratë nga banesa ku povuan në arrestin shtëpiak për gati 6 muaj, kreu i PD-s deklaroi se procesi në Britani vërtetoi se kundër tij nuk ka prova. Rrugën e diktuar nga ligj. Betejë me autoritetet e Londrës do të vijojë, pohon Sali Berisha, që tashmë duket se ka të qartë që Nongrata Britanike do të vazhdojë ta përndjek. Kryetari Demokrat kërkon të vendos nderin sa i përket akuzave që shoqëruan vendimin, të cilat i quan shpifje dhe trillime. Betejë ajo vazhdo. Edhe një herë, jo për heqjen e përjashtimit, por për shpifjet, trillimet, për mbrojtjen tuaj, nga korrupsioni dhe lidhjet e krimit, të cili do qoftë, Tedi Rams, qeveritarve, politikanëve të korruptuar prej ti. Berisha qon luftë kundër opozitës, në ngratën nga Britania e Madhe, dhe shton se procesi në Komision e Posaçëm të apelimit e emigracionit tregoj që ndaj ti nuk ka asnjë provë. Ne përfituam shumë nga ky proces. Ne mësuam së pari se çfarë manipulimesh dhe manovrimesh të ulta u bën për të fshehur të vërtetat. Së dyti mësuam se nuk ekziston asnjë provë fakt dokument që të faktoj korrupsionin apo lidhjet me krimin të Sali Berishës. Kryetari i Partisë Demokratike bëri me dije se në Komisionin e Posaçëm të apelimit të emigracionit ka dorëzuar mira faqe dokumente që mbështesin narrativën e tij se Nongrata Britanike është lobim. Me zotin Ivi Kaso, sekretar për çështje ligjore dhe zgjedhore në Partinë Demokratike, ndajmë sot një bisedë në Ditar, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit juve për ftesën. Dy çështje kryesore, dy betejë kryesore të demokratëve, zoti Kaso, vulën e morët, por mbetet ajo e Nongratës mbi zotin Berisha. Betejë vazhdon thaj. Çfarë paralajmëron zoti Berisha? Mbi të gjitha besoj që për demokratët betejë kryesore ngelet ajo e çlirimit liderit të vet, kryetarit të Partisë Demokratike, liderit të opozitës nga burgosja e padrejtë politike që e mban ende sot në arrest shtëpie, kur ndaj tij nuk është ngritur një akuzë vetme zyrtare, çka sigurisht ja vështirëson komunikimin me gjithë demokratët dhe veçanërisht Partisë Demokratike për gatitjet për përballjen për betejën e ardhshme elektorale, e cila në synimin e deklaruar të opozitës synon që të siguroj rotacionin që presin gjithë shqiptarët vitin e ardhshëm. Tutje kësaja, dy aspekte jo të papërfillshme janë dhe ato që ju përmendët, çështja e betejës ligjore në Britaninë e Madhe, e cila përkundër asaj çka u trëmbetuam më të madhe nga majoranca dhe nga segmentet të lidhura drejt për drejt me të, nuk ka qenë një betejë gjyqësore e humbur, përkundër asaj ka qenë
një organ administrativ o politik I cili ka shqyrtuar një vendim politik që u provua dhe tashmë kur dosja është bërë publike që është marrë pas një bazë faktike bazuar vetëm mbi akuza politike të ngritur nga kundërshtarët politik të zotit Berisha. Halk kjo që u kalua pra vendimarrja e këtij komisioni e domosdoshme në mënyrë që zoti Berisha dhe kushdo tjetër I prekur nga një masë e këtij lloji të mund të drejtohet në pas gjykatës ku do të kemi një shqyrtim në themel qoftë akuzave të ngritur ndaj tij qoftë atyra mira faqe prova dhe dokumente që ekipi juridik I zotit Berisha në Britaninë e Madhe ka paraqitur dhe që shprehimisht, siç përcakton edhe vendimi I komisionit të posaçëm të apelit, nuk janë shqyrtuar për sa I përket themelit të tyre nga ky komision. Sa I takon zotit Berisha, meqense ju e nisët me akuzat ndaj tij dhe faktin që qëndron në arrest shtëpie që prej dhjetorit të vitit të shkuar, çfarë ndodh me mandatin e tij zoti Kaso, se ka qenë çështje diskutimi edhe mes juristësh, por ndoshta I mbetet interpretimit më pas edhe nga ana e parlamentit. Ju vet keni bërë disa kalkulime sepse edhe avokati zoti Gjokuta një ditë më parë I pyetur nga gazetarët tha që zoti Berisha nuk mungon në sallën e parlamentit për shkak të vullnetit apo të dëshirës së tij, por për shkak të kësaj pengese. Ju çfarë kalkulimesh keni bërë? Tani për ta vënë çik në kontekst gjën, domethënë, për mua është një furtunë që ngrihet në gotë qartësisht mbas përfundimit të sagës juridike në cilin Partia Demokratike ishte tërheq pa të drejtë historisë së vulës dhe simboleve të Partisë Demokratike, le të themi vëmendja e propagandës së sponsorizuar nga majoranca, nëse për 2 vjet e mbajti Partinë Demokratike në qendër debatit publik për çështjet e konfliktit të saj të brendshëm, pseudo konfliktit të saj të brendshëm. Tashmë që kjo telenovel për fat mirë demokratëve përfundoi me vendim të formës prerë, kurioziteti I radhës si përsëri duhet të prek opozitën dhe Partinë Demokratike është ai I çështjes mandatit të zotit Berisha. Kushtetuta është e qartë në këtë pikë. Ndërprerja e parakoshme e mandatit bëhet kur deputeti për një periudhë të paktën 6 mujore zgjedh që pa arsye mos paraqitet në seancat e kuvendit. Dhe kushtetuta e thekson pa arsye çka do të thotë qëllimi I atyre që kanë shkruar kushtetutën është që ata që investohen me besim publik nga zgjedhësit për të përfaqësuar ata në sallën më të lartë vendimarrëse që duhet të jetë kuvendi I Shqipërisë të mos vënë interesat e tyre dhe çështjet e tyre përpara interesit të zgjedhësve pra për të përfaqësuar. Ndërkohë që situata e zotit Berisha shkret e kundërta, zoti Berisha siç e tham dhe kemi një qendrim politik të konsoliduar që ndron në një burgim politik të padrejt kur ndaj tij ende sot nuk është ngritur një akuzë zyrtare. Zoti Berisha ka zgjedhur që ta ushtrojë mandatin e tij deputetit dhe t'i kërkojë dhe organit procedurës të paktën 3 herë në dinin time që të marr pjesë në seancat e kuvendit, i shoqëruar edhe nga policia, siç ka ndodhur edhe në raste të tjera, leje kjo e cila I është mohuar. Dhe ka zgjedhur që atë mandat të deputetit ta ushtrojnë forma të tjera, pra nëpërmjet komunikimit me zgjedhësit, por dhe duke qenë edhe pjesë aktive e iniciativave të tjera parlamentare, siç janë ato të propozimeve legjislative që grupet deputetësh kanë çuar së bashku me zotin Berisha, kërkesë për interpelancë, pjesëmarrjes në mbledhjet të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, gjitha këto që ligji për statusin e deputetit dhe rregullore e kuvendit qartësisht I klasifikon si aktivitet parlamentar. Pra zoti Berisha është duke ushtruar mandatin e tij pavarësisht se formalisht në seancat e kuvendit për shkak të vullnetit të SPAK-ut që është në këtë rast organi procedues nuk mundet që të marrë pjesë fizikisht. Pra kurse si nuk është çështje interpretimi nga ana e parlamentit. Nuk bie në atë lloj parashikimi kushtetues dhe precedentët të cilët kuvendi dhe mund të referohet janë krejt ndryshëm nga zoti Berisha dhe nuk kanë asnjë. Më freskët kemi atë të zotit Ahmetaj, por krahasimisht të dy rastet zoti Ahmetaj zgjodhi që të ikte të mos përballej me drejtsinë ndryshim nga zoti Berisha, ndaj cilit e rithekësoi dhe nuk do lodhem kurs përsëritur që nuk ka ende një akuzë, është vetëm person ndaj cilit po zhvillohen hetime, por ende sot mbas 4 vjet hetimesh nuk është konkluduar për një akuzë formale ndaj zotit Berisha. Dhe paralelizmi mbaron këtu, pasi zoti Ahmetaj sigurisht në periudhën e tij të arratis nuk kreu asnjë nga ato aktivitete parlamentare që ligji parashikon si tilla, krejt në ndryshim nga zoti Berisha, I cili, siç e thash,
ka shprehur me shkrim edhe vullnetin drejtuar organeve lisbatuese më shumë se një herë që të lejohet të marrë pjesë në seancat e kuvendit. Në pamundësi të kësaj pjesëmarrje, ka zgjedhur ta zhvilloj me ato mjete të tjera ligjore të lejueshme me të cilat e shohim përditë që i drejtohet komunikimit publik. Për mandatin e zotit Berisha, zoti Kaso, sepse kemi një proces elektoral, zgjedhjet të reja me të cilat Partia Demokratike më në fund do të mund të regjistrohet me kryetarin me vulën dhe me logon e saj pas dy proceseve të kaluara nën siglën e shtëpisë së lirisë. Do të jetë pengesë nëse e para Sali Berisha do të jetë pa mandatin e deputetit dhe do të jetë kryetar pa mandat, por nga ana tjetër edhe në arrest shtëpie do të jetë pengesë për demokratët. E rëndësishme është ajo që ju theksuat në fillim të pyetjes tuaj, pra që Partia Demokratike më së fundmi në këtë proces zgjedhor do të përballet ose do të futet në këtë proces zgjedhor me gjithë potencialin e vet elektoral, duke konsideruar këtu simbolet e veta identifikuese, duke konsideruar ato avantazhe përsa i përket administrimit procesit zgjedhor që t'i jep fakti të qenit partia me madhe opozitës, pra pasjes komisionere, pasjes kohë televizive, financimit e gjithë shkaj e tjetër që e bën një parti të madhe vërtet parti elektorale. Këto janë të rëndësishme përsa i përket Partisë Demokratike në raport me përballjen elektorale. Në raport me ofertën elektorale që Partia Demokratike duhet t'i ofrojë shqiptarve, në dy komponente të saj që është programi i cili është duke u finalizuar dhe nga ana tjetër ekipi i drejtuesve të lartë politik dhe ekipi i nesëm qeverisës që Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar kanë detyrimin t'ua paraqesin shqiptarve në mënyrë që të fitojnë besimin e tyre. Këto janë aspekte që nuk ndikojnë as pak nga qenia e zotit Berisha me mandat deputeti ose jo. Unë, siç e thash përpara, kam thënë disa studio, kam bindjen e plotë që nuk shtrohet as për diskutim çështja e heqjes mandatit të zotit Berisha, por gjithsesi është një çështje që në çfarëdo lloj forme të sillet nuk e afekton asesi atë kapacitetin elektoral dhe përgatitjen elektorale të Partisë Demokratike. Por non grata mund të peshojë sepse pjesa tjetër e demokratëve vazhdojnë ta përdorin. Unë besoj që kësaj çështjes non gratës tashmë mbas 3 vjetësh i ka dalë boja dhe shërben më shumë si pretekst për ata të cilët nuk duan të rreshtohen me qëndrimet e tyre, jo me fjalë, sepse me fjalë dëgjojmë shumë edhe shohim shumë opozitar për rreth. Për fat keq me qëndrime ata nuk janë kaq shumë dhe qartësisht janë të rreshtuar, le të themi, në të gjitha aksionet politike dhe në të gjitha përballjet të cilat Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar i kaftuar. Kështu që sigurisht për gjithë ata që nuk duhan, nuk është lehtë të përballesh me një qeveri, me një regjim që i ka kapur të gjitha pushtetet, dhe të gjithë ata që zgjedhin këtë rrugë, që janë në drejtën e tyre tek fundit të përulen përballë regjimit, sigurisht preteksti më i mirë ka qenë dhe mbetet siç ka qenë përpara fajin e Kasaliut, tashmë është non grata e zotit Berishës. E kuptoj. Ju përmendët pak më parë edhe financimin zoti Kaso, që tashmë i kalon sigurisht me të drejtë atij që ka logon dhe vulën e Partisë Demokratike dhe do ta keni ndoshta edhe më të lehtë buni fushat në krahasim me dy fushata të shkuara. Më ka mbetur në mendje një shprehje që zoti Kolliçi, një deklaratë që zoti Kolliçi e bëri në dy CNN dy net më parë, me përmbarim do merret vula, audit ku kanë shkuar parat. Keni dyshime, zoti Kaso? Jo, nuk është çështje dyshime, është detyrimi ligjor pjesë auditimit. Së pari një herë, çështja e parave, se ky është edhe interesi më i madh, pavarësisht se nuk është aspekti më i rëndësishëm i për sa na përket ne, duke parë nga brenda nga Partia Demokratike. Është një aspekt sigurisht që lidhet me politikëbërjen e Partisë Demokratike dhe me ushtrimin e plot gjithë funksioneve të saj, i cili do të disiplinohet dhe disiplinohet nga rregullat e brendshme të Partisë Demokratike, rregullat statutore, ku ka persona dhe institucione brenda Partisë Demokratike të cilat mbikëqyrin këtë aspekt financiar, por edhe nga rregullat shtetërore që detyrojnë partitë politike në fund të çdo viti, qoftë ky zgjedhor ose jo, që të raportojnë se si i kanë përdorur ato financat, veçanërisht ato të cilat shteti u ka vënë në dispozicion për ushtrimin e aktivitetit të tyre. Dhe duke qenë që jemi subjekt që mbartim detyrim për deklarim, duke qenë që për 6 muajin e parë të vitit nuk Partia Demokratike në formatin e institucioneve që sot kanë përgjegjësinë e saj, nuk ka patur akses në llogaritë bankare, sigurisht që do ta auditoj këtë periudhë dhe audit i cili në përmbushje detyrimit ligjor do t'i paraqitet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe organeve të tjera që rregullojnë këtë aspekt, së bashku me pjesën tjetër e cila do të menaxhohet sipas rregullave financiare në fuqi dhe që gjithashtu do të raportohet nga ana jonë në përfundim të vitit kalendarik. Kështu që ka të bëjmë shumë me një detyrim ligjor në radhë të parë që e mbartim ndaj institucioneve dhe gjithashtu jo më pak e rëndësishme detyrim që kemi ndaj demokratëve, të cilët me drejtë Zotit do duan transparencë të plotë mbi çdo aspekt të
veprimtarisë Partisë Demokratike, të operimit të Partisë Demokratike këto kohët e fundit, veçanërisht edhe mbi atë financiar. E qartë, unë nisa me çështjet kryesore, me ato që janë konsideruar dhe betejat kryesore dhe doja opinionin tuaj pra, tashmë që keni edhe vulën dhe logon. Pavarësisht thirrjeve për të pranuar cili do vendim të gjykatës së apelit edhe nga ana e Zotit Basha, e ka quajtur një padrejtësi madje edhe një vendim të palishëm atë të gjykatës së apelit dhe ka paralajmëruar edhe rekurs në gjykatë të lartë. Si e keni parë, është një përpjekje e ti, sepse ka patur edhe një intervist dje në një media, ndua të citoj më pas edhe një pjesë të deklaratës të ti dhe shpreson ende që në zgjedhjet e 2025-ës të regjistrohet me logon e vulën e Partisë Demokratike. Çfarë do të presim nga rekursi? Atëre, në radhë të parë do të theksojnë qik edhe kundërthënjet bërë në i periudhe shumë të shkurtër kohore, qoftë Zotit Basha, qoftë gjithë atyre që ndjekin, që nga njëra anë thonë nuk e komentojnë vendimin e gjykatës dhe nga anë tjetër e quajnë qesharak të pa drejtë, pa bazuar, etjere, etjere. Mirë që nuk e komentoni, se imaginon që ose do të komentoni, që atë mund të thoni. Dhe së dyti i qëndrimin, ndryshëm që njëherë do të zbatojmë, pas të kur vendimin nuk u pëlqen, do të bëjmë rekurse tjere. Êshtë e drejtë e tyre ligjore, nuk ndryshon asgjë për demokratët, çështja është zgjidhur me një vendim të formës prerë me njëherë të ekzekutushëm, i cili pasqyrohet me njëherë regjistrin e partive politike dhe e zhbën le të themi këtë mjegullnajin që ka veshur tashmë pjesën e legjitimimit të organeve zyrtare të Partisë Demokratike. Zoti Basha, nëse e çmonte arsyeshme që këtë agoni le ta zgjas ende dyerve të gjykatave, qoftë për vete, qoftë për mbështetësit e vete, qoftë për këdo demokrati interesuar, është lirë ta bëj, por është nga anë aty dhe në përgjegjësinë e tij ta bëj ose jo, përgjegjësinë vetë politike. Nuk pres në një surprizë me thënë drejtën, është çështje që është në gjithë aspektet e saj është trajtuar nga anë e gjykatës lartë. Do të thënë nuk ka asnjë shans që Basha në 2025 të regjistrohet me logo dhe vulën e PD-s. Kur me anë të vendimit të 27 dhjetorit 2023-shit, gjykata e lartë me një vendim shumë domethënës dhe shumë të imtësishëm ka ezauruar çdo aspekt të kësaj çështje dhe ka shtruar shinat për atë vendimarrje të gjykata e apelit si një gjykatë fakti do duhet ta merrte dhe siç e mori. Nuk shoh asnjë shans si gjykata e lartë mundet të dalë kundër vendimarrjes vet. Përsa i përket kësaj çështje, kujtojmë këtu që nuk është çështje e patrajtuar nga gjykata e lartë, por e trajtuar madje edhe shumë imtësisht. I ftoi edhe një herë nga pikpamja profesionale më shumë se sa politike, thash, politikisht është në përgjegjësinë e tyre, ta lexojnë edhe një herë me gjakftoci, jo vetëm vendimin e gjykatës apelit për cilin presim që të zbardhë, po veçanërisht vendimin e gjykatës lartë që është shumë eksplicite dhe i jep përgjigje përfundimtare çdo lloj dileme që mund të kenë. Çfarë ka thënë Basha mbrëmë, lejo që ta citoj, se ndoshta përgjigja dhe komenti do të jetë po i njëjtë. Është vendim skandaloz, ne sigurisht do t'i përmbahemi mos etiketimit të gjyqtarëve, siç e kanë zakon kundërshtarët tanë madje edhe para gjyqit. Por pse është skandaloz? Ka mbajtur në fuqi vendimin e një gjyqtari tashmë të shkarkuar nga Vettingu, Zhukri të famshëm, i cili me dy fjalë shqiptarëve u thotë: kur një grup njerëzish kontestojnë kryetarin e partisë në parti, kryetari nuk ka të drejtë përfaqësohet në gjykatë. Dhe kjo është paradoksale. Pra, për ta çuar edhe më thjesht tek shqiptarët, kur dikush të futet në shtëpi dhe të thotë ti nuk je i zoti i shtëpisë dhe un jam i zoti i shtëpisë, ti që je ulur në atë shtëpi nuk ke të drejtë të shkosh as në gjykatë as përfaqësohesh në gjykatë. Pra qartësisht, kjo është ajo që quhet spërdredhje, një manipulim skandaloz i ligjit. E ne do të ndjekim rrugën që kemi paralajmëruar. Spërdredhje, manipulim i ligjit? Dekord, kam një përgjigje për këtë, kisha lexuar, por tani e refreskova. Është një dezinformim i pastër për shqiptarët. Gjykata e apelit dhe gjykata e lartë nuk kanë thënë këtë. E ftoi zotin Basha, me që është jurist. Mund ta lexoj vetë, nuk ka nevojë që të bazohet në burimet tretë dhe çfarë i thon juristët e tij, ndoshta ketë kuriozitetin ta lexoj vetë çështjen. As gjykata e lartë as gjykata e apelit nuk kanë thënë këtë shembull vulgar që u paraqiti shqiptarëve. Ajo që zoti Basha duhet ketë kurajën të thotë shqiptarëve është që zoti Basha kurrë nuk ka dashur të bëjë gjyq për këtë çështje. Nuk është se gjykata e ka mohuar drejtën zotit Basha në thonjza të zotit të shtëpisë kur ia uzurpuan të zotë e vërtet të shtëpisë demokratët dhe i ka mohuar të drejtën që të bëjë gjyq. Zoti Basha që ka zgjedhur të mos bëjë gjyq, të mos përballet në asnjë aspekt me vendimarrjen historike do të quajë ritheksoj të kuvendit 11 dhjetorit 2021-shi i cili rethemeloi Partinë Demokratike dhe mbas pilafit kur këto vendimarrje u homologuan nga gjykata e Tiranës, siç ka ndodhur 10 e mot me gjithë vendimet e rëndësishme të Partisë Demokratike, zoti Basha kujtohet që mundet të ankimoj atë vendim, po prap duke zgjedhur që të mos bëj gjyq mbi legjitimitetin e vendimarrjeve të kuvendit 11 dhjetorit, mbi mënyrën se si u thirrej kuvend, mbi aktet cilat u prodhuan në atë kuvend, mos ketë guximin të godasi për falsitet listën e delegatëve
që është lista zyrtare e Partisë Demokratike, delegatëve që kanë qenë atë kuvend, cilët vendosën në mënyrë pothuajse unanime shkarkimin e Zotit Basha, pa asnjë nga këto aspekte Zoti Basha nuk e ka kontestuar. Zoti Basha, ajo çka ka vajtur në gjykat, ka qenë që vendimi që certifikonte vullnetin e demokratëve të mos mund të merrte formë të prerë dhe të zvaritej në kalendat greke në gjykat. Pra, bën mirë që para se të flas për spërdrejtë Zoti Basha dhe të gjithë ata që dezinformojnë ato në radhë të parë, të ketë përgjegjësinë, të ndiejë përgjegjësinë që mos dezinformoj demokratët dhe shqiptarët dhe të thotë atyre të vërtetë në sy që Zoti Basha kurrë nuk ka dashur të bëjë gjyq me Partinë Demokratike të vërtetë, me institucionet sot legjitime të Partisë Demokratike. Bujrum i hapur është, ja thotë dhe gjykata e lartë në vendimin e saj, që po të kishte dëshirë që të bënte gjyq themeli, ti kontestonte të gjitha këto akte legjitime, ti godiste për falsitet, gjë që nuk e ka bërë, që ti çonte prokurori ose të bënte një gjyq pranë gjykatës shkallës parë, e kishte dhe e ka të hapur rrugën. Zoti Basha që ka zgjedhur që të mos shkojë në gjyq. Demokratët e Euroatlantik, logore grupimit Bashës, me gjithë përpjekjet pasaj për parti të reja apo bashkëpunim me parti të tjera, mund të jetë shqetësim për ju në 2025? Janë sondazhe shumë çip PR-i, Zoti Basha e di fare mirë, më mirë se të tjerët, sepse e ka aplikuar dhe vetë këtë kur ka qenë kryetari i Partisë Demokratike, që nëse do të ketë vullnetin për të krijuar një forcë të re politike, gjë për cilën unë dyshoj, emri i dhe simbolet identifikuese të kësaj force të re politike, qoftë për shkak ligjit për partitë politike, qoftë për shkak kodit zgjedhor, nuk mund të jenë në asnjë mënyrë të ngjashme ose të ngatërrueshme me atë të një subjekti tjetër më të vjetër se ai në kuptimin e regjistrimit, dhe asesi nuk mund të jenë ngjashme me ato të Partisë Demokratike. Kështu që për sa kohë ende nuk është zbardhur dhe nuk është në dispozicion të gjithë vendimi i përfundimtar i gjykatës së apelit, bën nga këto manovra shumë çip do t'i quaj të PR-it për të parë nëse këto simbolet e reja që të mund të krijojë do të kenë ndonjë farë mbështetje publike apo jo. Dhe e fundit Zoti Kaso, por ndoshta jo më pak e rëndësishme dhe pse besoj se do diskutohet gjatë reformës zgjedhore, meqense kemi edhe një grup puna apo grup dialogu, ka negociata underground për cilat ne nuk jemi në dieni apo jemi në periudhën e verës, kampionat europian dhe ndoshta diskutimet do të rikthehen më vonë. Nuk afektohet besoj as nga periudha e verës as nga kampionati. Ka një afat të arsyeshëm brenda cilit duhej përfunduar ky ushtrim i përbashkët, nëse do të bëhej, që është ai fundit sesionit parlamentar për para pushimeve të verës, në mënyrë që ndryshimet ligjore të hynin në fuqi dhe të kishte kohë dhe komisioni qendror i zgjedhjeve për të implementuar. Për sa i përket disa aspekteve kryesore të kërkesave të opozitës dhe edhe të asaj që presin një pjesë e mirë shqiptarëve, që është votimi për herë të parë shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit në vendet ku ata jetojnë, ka një farë rëngecje dhe hezitimi nga anë majorancës, të cilën shpresojmë që në këtë periudhë që kam mbetur ta thyejmë dhe t'i mbivendosim atë interesin e madh publik, interesit dhe llogarisë vogël elektorale të Partisë Socialiste. Ngelemi ende me besim që në kohën e mbetur një muaj e gjysmë po të ketë vullnet nga pala tjetër të mund të bëjmë diçka. Gjithmonë kështu kemi thënë dhe arrim në pikën e fundit që nuk ka më kohë. Nuk ka munguar asnjëherë vënë në dispozicion çdo resursi dhe çdo vullneti nga ana e opozitës për ta bërë këtë ushtrim të përbashkët. Është një ushtrim dhe një reformë e cila ka në themel të saj duhet të ketë dhe ka në rregullat e punës së grupit të dialogut ka konsensusin. Kështu që nëse pala tjetër heziton të japi këtë konsensus, nga njëra anë duhet marri përgjegjësinë politike përpara shqiptarëve, por nga ana tjetër nuk është se opozita mund ta detyrojë. Ajo çka kemi ne në dorë është që të shkojmë atje me një kërkesë dhe me një ofertë të vërtet për të bërë disa përmirësime cilësore që t'i përmirësojnë vërtet ato cilësinë e zgjedhjeve, që është një gjë që presin shqiptarët nga kjo reformë. E qartë. Zoti Kaso, faleminderit shumë për kohë. Faleminderit të vërtetë. Presidenti Bajram Begaj po zhvillon një vizitë zyrtare në Gjermani ku është takuar me homologun gjerman Frank-Walter Steinmeier. Bashkëpunimi dy palësh, integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, zhvillimet në rajon, zbatimi i axhendës së procesit të Berlinit në Ballkanin Perëndimorësit dhe çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes ishin në fokus të bisedës mes presidentit Begaj dhe presidentit Steinmeier. Zyra për median e presidencës sharon se gjatë këtij takimi kreu i shtetit mori mbështetjen dhe garancinë e plotë që Gjermania të vazhdojë të mbështesë Shqipërinë në rrugën drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Temë diskutimit ishin edhe çështje rajonale, por edhe mbështetja për Ukrainën në luftën kundër Rusisë.
Rezultate dëshpëruese vinë sërish për Shqipërinë nga PISA, e cila renditet e fundit në mendimin krijues të 15 vjeçarëve në botë, siç e shihni edhe nga lajmi që gjeni në faqen web të A2CNN. Programi për vlerësimin ndërkombëtar të studentëve publikoi raportin e vlerësimit për nxënësit nga 64 vende të botës. Për herë të parë është matur aftësia e 15 vjeçarëve shqiptar në të menduarit krijues. Shqipëria renditet në vendin e fundit me vetëm 13 pikë, ndërsa në vend të parë është Singapuri me 41 pikë ose 28 pikë diferencë nga vendi i fundit. Pas publicitetit e analizojmë në detar me Rigel Zemullari nga qendresa qytetare. Flasim për PISA, për programin për vlerësimin ndërkombëtar të studentëve, gjithmonë të dhënat për Shqipërinë nuk janë shumë pozitive, gjithmonë i kemi analizuar, me mua në studio nga qendresa qytetare bashkohet Rigels Xhamullari, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Të fundit, mes 64 vendeve të botës, 15 vjeçarët shqiptarë, për mendim krijues edhe kritik, ma plëcove ti pak më parë, si e sheh këtë rezultat? Tani, testi PISA është një test i cili vlerëson politikat dhe ato nivelin e shteteve dhe jo të nxënësve, pra, ose të shoqërive.
Ne nuk duhet ta shohim ngushtë, pra se si kanë dalë 15 vjeçarët tanë. Dhe kjo, këta e kemi bërë të ditur edhe gjatë rezultateve të vitit kaluar të testit PISA, ku matën matematika, gjua dhe shkencat eksakte. Ku përsëri analfabetizmi doli në nivele të larta edhe aftësitë e nxënësve dolën në nivele të ulta. Në këtë test, ajo që është interesante është se, siç e tha dhe ju, matet mendimi kreativ dhe mendimi krijues është e kundërta e mendimit kopjues. Pra, e kundërta e plagjaturës është mendimi krijues, ose mendimi kritik është e kundërta e rënjes prej propagandës ose rënjes prej fake newsit e dezinformimit. Pra, në momentin që ne nuk i kemi këto dy aftësi, ne jemi të prirur ose shoqëria jonë është e prirur që të bjerë prej këtyre. Por jo vetëm kaq. Vendet e zhvilluara e orientojnë politikën e tyre ekonomike bazuar në rezultatet e PISA-s. Që të thotë kjo, Singapori ka dali pari në pikë të plota dhe pastaj vendet tjera, dhe Serbia ka dalë shumë lartë nesh, ka dalë në vendin e 30, diku tek vendet 30 dhe ne jemi në 64. Dhe po ta shpjegoj këtë me si funksionon shteti. Pra, sado që kryeministri jon përqafohet me kryeministrin italiane, shteti italian bazuar në këto rezultate, nuk ka se si të na sjell ne teknologjin, pra nuk ka se si të na sjell fjatin ne, pasi e shikon se fëmijët tanë nuk kanë aptësi për të përshtatur me inovacionin dhe me risit, por e qonë në Serbi dhe kështu ndodhi. Dhe tek ne soli emigrantët. Pra, kjo tregon, pra ky rezultat ose këto dhëna tregojnë se si do jemi ne 10 apo 15 vite të ardhme. Pra nuk është një matje fotografike e momentit. Dhe çfarë ishte një pyetje interesante që ju ishte vënë përpara të rinjve sipas raportit, ju vjet një imazh përpara. Dhe ne kemi përqindjen më të lartë të nxënësve 15 vjeçarëve që nuk arrin dot të kuptojnë çfarë është imazhi. Pra t'japi një shpjegim imazhi në 30 sekonda. Pra më shumë se 18% e të rinjve tanë nuk arrinin dot të dallonin pamjen. Pra të jepni një shpjegim pamjes. Dhe kjo normalisht prek atë që tham, mendimi krijues apo mendimi kritik. Studentët në Shqipëri, i mbetem raportit, kanë treguar rënje më të madhe në të menduarit krijues, 3 pikë më pak edhe nga stapritej, dhe mbetemi tek raporti zyrtar i PISA-s për matematikën, por edhe për performancën në leximin. Tani, normalisht që të gjitha defektet që kanë nxënësit tanë, ose edhe ne që kemi jemi shkolluar në të sistem arsimor, kanë disa situash përgjegjës, ose ka përgjegjësi në këtë situatë, dhe mendoj që edhe bazuar në testin e PISA, ku thuhet, pavarësisht se ne kemi shumë rënje në shumë element, ne kemi dy risit cilat nuk i kanë vendet e tjera të Europës. Mësuesit shqiptar i përkushtohen më shumë nxënësve se çdo vend tjetër i Evropës. Pra harxojnë më shumë kohë me nxënësit. Nxënësit shqiptar janë nxënësit, thot testi, që janë më shumë të angazhuar për të shkuar në shkollë. Pra kanë shumë dëshirë të shkojnë në shkollë. Pra kemi dy komponentë të cilat të përbashkuara janë pozitive. Janë shumë pozitive dhe në qoftë se këto do të kishin dhe komponentin e tretë që mësuesit do të ishin produktiv në këtyre nxënësve, ne do të ishim rankuar shumë lart. Po aty ku çalem ne. Domethënë edhe përkushtohen në orë më shumë, por nuk kanë produktivitet. Po nuk kanë sepse nuk kanë nivelin intelektual që mund ta kenë mësuesit e vendeve të tjera. Dhe çfarë ka bërë qeveria? Masat që mori Ministria e Arsimit në rezultatet e para, tha do e marr këta mësuesit dhe do t'i trajnoj, do t'i bëj kurs. Pra, kjo është një retorik politike, do thëja. Unë do të ndaj arsimin nga politika. Në qofë se ne do të ishim sinqert me bashkëqytetarët tanë dhe me shqiptarët, duhet që partit politike në vend, duhet arsimin të ndani nga beteja e tyre politike dhe nga targetimi se kush e ka fajnë. Këtu faj është i të gjithve dhe faj është shumë i gjatë në kohë, pra nuk është një faj as 4 vjeçar, as 10 vjeçar, pra është një faj shumë i gjatë, po thoja, dhe është një faj i cili është i ka përgjegjës të gjithë. Dakord. Mësuesi formohet 2 vjet para se të lindë. Pra nuk mund të formohet mësuesi me një kurs. Tani mos të hym aty debati tjetër pasaj që po kemi gjithmonë më pak mundësi për të patur nesër mësues. Çfarë bëjnë vendet? Vendet, jo, nuk është ai problemi. Vendet mësuesin e marrin dhe edukojnë që në kopësh, në shkollë të posaçme, i përgatisin prindrit që do të rrisin një mësues të ri, dhe ky sigurisht që prodhon një elitë të re e cila është e gatshme për të përshtatur dhe adaptuar vendeve të reja të punës. Shumë vende pune ndryshojnë
dhe do të ndryshojnë në 20 vite të ardhshme, nuk do të ketë përkthyes, po them. Ose nuk do të ketë. Ne po rrezikojmë të mos kemi mësues për brezat e ardhshëm. Kështu që ndaje përmendaj që ne zgjidhim degën e mësuesisë vetëm nëse mbetemi. Mendimi kreativ ky është që ti përshtatesh një degë të re ose një punë të re e cila vjen me inovacionin. Nëse ti nuk e lexon atë fotografinë dhe nuk e arrin dot të ndryshosh, atëherë ti do presësh emigrant. Vetëm për kuriozitet, për të gjithë ata që na ndjekin, vendi ynë renditet e fundit, rigelse përmendi pak më parë në vendin e 64, pas Republikës Dominikane, Marokut, Uzbekistanit dhe një sër shtetesh të tjera që po ashtu kanë qenë pjesë e këtij programi për vlerësim ndërkombëtar të studentëve. Rigelse, dua të ndalem pak, meqense jemi edhe në periudhë në sezon provimesh të maturës, maturantët kanë përfunduar 3, rezultatet kanë dalë vetëm për gjuhën e huaj angleze dhe kemi edhe rezultat për lëndët me zgjedhje që do të jenë më pas shumë të rëndësishme edhe për degët që vetë maturantët do të zgjedhin. Si për rezultatet të paktën për gjuhën e huaj, se kur mendojmë për gjuhën e huaj, mendojmë që të rinjtë tanë janë shumë herë më mirë se sa në gjuhë shqipe, letërsi, matematika dhe apo edhe provimin e fundit që do të jetë ai me zgjedhje. Mesatarja 7, pak mbi 7. Aktualisht, siç e tha dhe ju, kemi këto dy procese të rëndësishme që po kalojmë. Mm-hmm. Pra maturën shtetërore dhe zgjedhjet në universitete, dy procese të cilat ne po i ndjekim paralel. Mm-hmm. Sa i përket rezultateve të maturës, normalisht që na zhgënjen fakti që maturantët tan dalin dobët në anglisht apo në gjuhë të huaj, mm-hmm. por në një kohë kur Ministria e Arsimit dhe Politikat kanë shkuar që gjuha e huaj do fillojnë klasën e parë dhe ka filluar në klasën e parë dhe rezultati është i kundërt, por unë besoj që kjo vjen për shkak të keq formimit dhe të kurrikulave të ndryshuara. Ne fusim një alter tekst, ne qim alter tekstin, futim mesatare, ne qim mesataren. Pra është një paqëndrueshmëri politikash arsimore, të cilat kanë sjell që prej vitit 2006 kur është futur për herë të parë matura shtetërore dhe provimet në maturën shtetërore, pra ku ka marrë fund konkurset në universitete, ne i kemi bërë maturantët që çdo vit të ndryshojnë jo vetë maturantë, po dhe shkollat të ndryshojnë metodologjin e mësimit dhe të punës për t'ju përshtatur rezultateve se si do dalin ata në provimet e për universitetin, jo për të marrë ata një urit dhe dijet dhe që t'jenë të aftë të zotërojnë qoftë gjuhën, qoftë matematikën dhe këto lëndës tjera që testi PISA i tregon. Pra, duhet një mendësi, siç e thash, jo politike, që e vendos arsimin më njan, e le aty, vendos se kush do të jetë teksti, alter teksti, metodologjia dhe nuk ndryshon sa herë ndryshon ministri, sa herë ndryshon. Ne kemi ndryshuar 4 ministra, secili ministër ka pas politikën e vet, shpirt botuese të veta, të tekstit dhe qasje të veta. Pra nuk mundet të ndodhë kështu. Ka shtete që kanë 30 vjet, 40 vjet nuk e ndryshojnë sistemin arsimor. Tani po. Fakti që ne patëm këtë rezultat, faktën tek gjua e huaj se ende presim ato të gjuhës shqipe dhe të letërsisë. Nëse bëjmë një llogari, matura e 2023-2024 do të thotë brezi fill nga COVID-19 e këtej, pra 2020 e këtej është pasoj? Pasoj. Është pasoj e që na tregon se çfarë mësimi është bërë qoftë edhe online? Po nuk u bëm sim online. Pak të vitin e pandemis, kishte nga çak ne kemi monitoruar, ne e quajtëm mësim online për hirë të diskursit, por nuk ishte mësim online, nuk është mësim online me tableta, telefonat e prindërve, leksione me email gjithashtu në universitete, vendet e rajonit u përshtaten shumë për para nesh, por dhe kjo sigurisht ka të bëjë edhe me atë që testi PISA nga kanë nxjerrë, nuk kemi armat mësuesish të cilët të përshtateshin, nuk kemi dhe infrastrukturën e përshtatur. Ne sot, strategjia jo në arsimit thot që ne kemi 27 nxënës për një kompjuter në infrastrukturë në shkolla tona. Pra, i bie që në një klas të cilit të vendos dorën në një nga shkronjat e tastierës. Pra, nuk është se kemi dhe infrastrukturën në gjendje. Kjo reflektohet edhe në universitete, sepse këta janë ata maturantë cilët shkojnë aty, dhe ne kemi një betejë shumë të madhe, kemi 2 javë, një betejë shumë të madhe për disa plagjatura që kemi identifikuar nga drejtuesit dhe kandidatët kryesor, për të cilat ka një heshtje të përgjithshme të institucioneve, të deputetëve, të pedagogëve, të studentëve, dhe kemi identifikuar që brenda universiteti është ai që farkëton mësuesit, është ai që farkëton gazetarët dhe çdo njeri. Dhe në qoftë se në universitet ka heshtje, atëherë do të prodhoj një shoqëri që hesht, një shoqëri që nuk përshtatet me inovacionin, dhe një shoqëri që është e destinuar të kopjojë atë që i jepet.
Dakord, do të shkojmë se si do të shkojnë këto provime fillimisht dhe më pas çfarë do të presim nga provimet për universitet, sepse një vit më parë kemi patur shumë më pak student në garë për një nga degët në vendin tonë, do të shkojmë nëse edhe këtë vit kuriozitetit do të jetë treguesit, në vend apo jashtë. Treguesit e statit na i thonë këtë, na i parashikojnë këtë që do të ketë më pak student, do të ketë më pak të regjistruar dhe do të ketë më shumë universitete në rrezik për mbyllje. Dakord, mbetem për të parë. Rigels, faleminderit shumë për kohën, ishte kënaqësi. Faleminderit ju. Mesazhet kërcënuese ndaj punonjësve të policisë vijnë të shënojnë raste të reja në qytetin e Shkodrës. Në orët e para të mëngjesit të kësaj të mërkurë, persona ende të paidentifikuar kanë vendosur një sasi lëndë shpërthyese në automjetin e një punonjësi policie. Fatmirësisht nga shpërthimi nuk janë shënuar persona të lënduar, por vetëm dëme materiale të mjetit. Ky fundit ishte i parkuar në oborrin e banesës në lagjen Tepe dhe siç duket nga kamerat e sigurisë, dy persona të veshur me mushama nga koka te këmbët kanë hedhur lëndën plasëse nga jashtë rrethimit të oborrit. Policia shkuar në vend ngjarje ka nisur hetimet, ndërsa nuk jepen detaje mbi motivet e këtij akti apo identitetin e personave që duken në pamje. Vendose lëndëve plasëse apo djegja automjeteve të punonjësve të policisë janë ngjarje të përsëritura në Shkodër. Gjykata kushtetuese rrëzoi kërkesën për pezullimin e ligjit për tatimin mbi të ardhurat, por betejë nuk ka përfunduar ende. Gjykata vendosi vetëm që ligji të vazhdojë të zbatohet, ndërsa çështja për shqyrtim shfuqizimi vijon më datë 25 qershor. Gjykata vendosi me shumë zvotash të rrëzoi kërkesën për pezullim pasi nuk evidentohen pasojat pariparueshme dhe gjithashtu në konferat të faktit që procesi i këtij gjykimi është duke u shqyrtuar me përparësi. Pas 7 orë diskutime mbushur me argumente dhe kundër argumente, gjykata kushtetuese vendosi të rrëzoi kërkesën për shfuqizimin e pjesëshëm të ligjit për tatimin mbi të ardhurat. Gjykata e konsultuar më parë cakton që palët dhe depozitojnë parashtrimet, provat, nëse kanë provat që kërkuan ose përgjigjet e pyetjeve që administruan në seancë. Brënda datës 21.06.2024, ora 16.00, pra deri të premten. Ndërkohë se anca tjetër për konkluzionet përfundimtare është në datën 25.06.2024, ora 10.00. Në seancën e hapur publike në kushtetuese që nisi në orën 10 të mëngjesit, përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike parashtroi edhe argumentet në favor të kërkesës për shfuqizim të ligjit që taton të vetpunësuarit. Nga data e miratimit të këtij ligji, pra nga data 1 prill 2023 deri në datën 1 prill 2024, kanë pezulluar aktivitetin e tyre 10.407 subjekte, kanë kaluar në likuidim 275 subjekte dhe ka shpallur falimenti një subjekt. Pra në total janë rreth 11.000 subjekte referuar dhënave zyrtare të ÇKB-s, të cilët po themi kanë pezulluar ose kanë likuiduar aktivitetin e tyre. Duke shfrytëzuar një nga pushimet e mesditës, deputetja demokrate Jorida Tabaku përsëriti edhe para gazetarëve argumentet që parashtroi më herët para trupës anëtarëve të kushtetueses. Sot në Republikën e Shqipërisë ligji i tatimeve është ndryshuar në 10 vitet e fundit 23 herë, që do të thotë 2.3 herë në vit, duke krijuar një pasiguri juridike nga njëra anë, po nga ana tjetër duke krijuar dhe trajtim preferencial për një grup pakic që tashmë është duke hequr dhe duke u përjashtuar nga taksat. Favore fiskale po ipen për grupet të cilat në fakt nuk përbën shumicën, ndërkohë që 169 profesionet të lira janë duke paguar një tatim, po thuajse 30.000 profesionist janë duke paguar një tatim të pa drejt. Në linjë të njëjtë me argumentet e parashtruara gjatë hartimit të ligjit, drejtori politikës fiskale në Ministrinë e Financave Nikolera e konsideroi taksimin e profesioneve të lira si fundin e parajsës fiskale në Shqipëri. Pritëm sa ekonomia e Shqipërisë u stabilizua, sa filloi rritja ekonomike e vitit 22-23 dhe natyrisht që nuk kishte më kuptim që një incentiv 9-vjeçare të shtrihej akoma më tej. Shqipëria nuk mund të jetë parajsë fiskale që në pafundësi vitesh të ketë kategori të gjëra të përjashtuara nga taksat. Nuk e kemi këtë luks. Në seancën e së martës, gjykata kushtetuese bashkoi dhe shqyrtoi në një të vetme
pa ditë 37 deputetëve të Partisë Demokratike, shoqatave, Instituti Kontabilistëve të Miratuar e Instituti Ekspertëve Kontabël të Autorizuar dhe Dhomës Avokatisë së Shqipërisë. Janë mbi 29.000 profesionistë sipas tatimeve që preken nga ligji i ri i cili hyri në fuqi më 1 janar këtij viti, që do të tatohen me 15% përfitime deri në 14 milion lek dhe 23% kush fiton mbi këtë shumë. Edhe muaj maj rezultoi i mbarë për ekonominë e vendit, muaj në shkuar në arkën e shtetit u futën mbi 287 miliard lek, 11.2% më shumë se një vit më parë. Të ardhurat ndjeshëm më të larta se shpenzimet bën që ekonomia e vendit të mbylloj pozitivisht në 5 muajt e parë të vitit me mbi 50 miliard lek të kursyera. Kryesisht nga çmimet dhe fitimet e individëve e bizneseve deri në maj në buxhetin e shtetit hyn 287.1 miliard lek. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se në krahasim me 5 muajt e parë të vitit të shkuar, arkëtimet janë rritur me 29.1 miliard lek ose 11.2%. Megjithë inflacionin e zbutur nga tatimi mbi vlerën e shtuar mbi çmimet e ushqimeve dhe produkteve, u mblodhën plot 61.8 miliard lek, 6.2% më tepër se një vit më parë. Rritja e pagave të individëve gjithashtu kontribuoi me 26.8 miliard lek, ndjekur nga taksat e akciza. E kundërta ka ndodhur me tatim fitimin e bizneseve që sollon 5.8% më pak para në arkën e shtetit se në janar-maj 2023. Natyrshëm që është një tregus pozitiv për sa i përket interesit të buxhetit, por është një tregus negativ për sa i përket të ardhurave që ngelen në xhep individëve, pagamarrësve, bizneseve të cilat nuk arrin dot të kursejn dhe nuk janë të trajtuara në atë mënyrë që ato të arrin të performojnë dhe nga ana tjetër tregon që mungon ajo transparenca e nevojshme. Nga ana tjetër, qeveria duket se po tregohet më dorështrënguar tek shpenzimet. Në 5 muajt e parë të vitit për investime shkuan më pak se 237 miliard lek. Në raport me periudhën janar-maj 2023, shpenzimet janë zgjeruar me 6.4%, por ato u realizuan vetëm në masën 93.8% të planit. Në qoftë se do merrem me pjesën e shpenzimeve, natyrshëm që kjo është një performancë jo pozitive, por negative të mos zbatosh planin e shpenzimeve që ka vendosur për vetveten, duke patur dhe një mangësi në mos raportimin e asaj se sa shpenzime nuk janë realizuar dhe për arsye të kujt, kush institucione nuk kanë performuar si duhet. Të ardhurat ndjeshëm më të larta se shpenzimet bën që ekonomia e vendit të mbyllej pozitivisht në 5 muajt e parë të vitit me mbi 50 miliard lek të kursyera. Deri në fund të vitit, Ministria e Financave për llogaritë që në buxhetin e shtetit të hynë 686.7 miliard lek dhe të shpenzohen 724 miliard. Deficiti, diferenca me shpenzimeve më të larta se të ardhurat prej 67.3 miliard lek është do të mbulohet nga borxhet që do të merren brenda vendit. Struktura e emergjencave civile do të pësojë ndryshime. Ministria e Mbrojtjes ka hedhur në konsultim publik projekt ligjin që i hap rrugën ngritjes së një sistemi kombëtar menaxhimit të emergjencave civile. Struktura e re do të jetë në varësinë e qeverisë. Shumë emergjenca ose fatkeqësi të vogla si zjarre apo përmbytje në vend që të zgjidhen ato zmadhohen për shkak të mungesës së koordinimit të institucioneve. Me këto argumente, bashkë me nevojën për t'ju ofruar procedurave si në Europë, Ministria e Mbrojtjes ka hedhur për konsultim publik projekt ligjin për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin për mbrojtjen civile. Nga përvoja e deritanishme është konstatuar vështirësi në koordinimin e kapaciteteve, shkëmbimin, menaxhimin e informacionit, si dhe menaxhimin efektiv të kapaciteteve. Për shembull, kur kërkohet një helikopter, për të zgjidhur këtë problem është e domosdoshme të krijohet sistemi kombëtar i menaxhimit të emergjencave civile, i cili në vetvete është një përmbledhje standardizuar e parimeve, procedurave dhe protokolleve të koordinimit, komandimit, menaxhimit të informacionit, menaxhimit kapaciteteve në rastet e emergjencave. Baza e re ligjore synimi së cilës është garantimi i mbrojtjes nga fatkeqësitë natyrore vjen edhe si detyrim që Shqipëria ka në kuadër të mekanizmit të mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian. Domosdoshmëria e ndryshimeve ligjore në ligjin nr. 45/2019 për mbrojtjen civile ka lindur si nevojë për të rritur eficiencën dhe konsolidimin e performancës së sistemit kombëtar të mbrojtjes civile dhe të kapaciteteve të mbrojtjes civile në menaxhimin e fatkeqësive, si dhe rritjen e performancës së tyre në kuadër të plotësimit të detyrimeve që rrjedhin nga antarësimi në mekanizmin e mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian. Sistemi kombëtar i menaxhimit të emergjencave civile, një strukturë e re në varësi të qeverisë, do të ketë më shumë kompetenca edhe në drejtim të menaxhimit të situatave pas fatkeqësive të mundshme natyrore. Në situata të jashtëzakonshme, kur nuk ekzistojnë kushte për shpallën e gjendjes së fatkeqësisë natyrore,
dhe kur kapacitetet e forcave operacionale nuk janë në gjendje të përballojnë situatat e emergjencave civile dhe krizave. Me kërkesë të drejtorit të përgjithshëm të AKMC-s, KMC-ja autorizon agjencinë kombëtare të mbrojtjes civile që të përdor burime financiare për përballimin e situatës të jashtëzakonshme, përjashtimisht nga sa parashikohet në ligjin numër 162/2020 për prokurimin publik. Ndërkohë në projekt ligj, shteti shqiptar heq nga vetja detyrimin për të përgjigjur për dëmet të shkaktuara nga fatkeqësitë, me argumentin se ky detyrim sjell një barr të konsiderueshme për buxhetin e shtetit dhe dekurajon sigurimin e pronave nga qytetarët. Pak në ditar është dita e tretë e panajrit ndërkombëtar të armëve në Francë, armatime të reja të prezantuara, konferenca e sigurisë dhe konteksti botëror kur ky panajir zhvillohet, të gjitha këto i sillin pas pak direkt nga panajiri Eurosat në Paris me gazetarin dhe producentin e ADYCNN Enën Luarasi. Mbroma, mirë se vini në debatin e ADYCNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri Shkeli në thërat me kërkesat për komisionet e imorë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme.
Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjem për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga e hëna në të njëjtën, në orën 20:30. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2 CNN Kosova. Prendimi duhet të ndryshoj qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, tek e bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnë ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken viziton Tiranën. Ngjarjet fillojnë të bëjnë sens kur shihen nga një këndvështrim tjetër. Cila është kjo hile sipas jush? A ndjeni ju si opozit një përgjegjësi morale si besoni se do votojnë deputetët e Partisë Demokratike? Çfarë është kjo bazë erore? Çfarë do të vendoset aty? Cila është kauza e kësaj proteste? Pse kërkon Sali Berishën sot Edi Rama në burg? Përmes pyetjeve nis ndryshim, sepse nuk do opozit. Ne nuk po na njohin të drejta që na jep kushtetuta. Garda, ju lutem mendni. Ajo ka ardhur me një premtim për të zgjidhur problemin e migracionit. Bëra gjën më të mirë të mbroja kushtetutën e vendit tim. Baze për parol operacional. Kauzat janë sa qytetare ashtu dhe politike. Gazetaria krijon perspektiva të reja kur shkon për te i lajmit. Ditari me Bruna Çifliku. Çdo ditë, duke nisur nga ora 17. Në Hamburg dhe më pas në Francë, në Paris do të zhvendosemi në minutat në vijim, për ndalemi fillimisht në Hamburg, atje ku atmosfera besoj nga momenti në moment do të ndizet edhe më shumë e tifozët që dukshëm nuk lodhen, apo jo Erald? Nisa, këtu është mbledhur atmosfera, vetëm t'i vëmë flagën stadionit, në fakt do t'i vëmë flagën, por me brohoritje dhe me ngjyrat kuqezish, shikoni se çfarë bëhet jashtë stadionit Volksparkstadion. Ky është impianti i jashtëzakonshëm i Hamburgut, ku do të luhet kjo sfidë ndërmjet Kroacisë dhe Shqipërisë. Dhe shikoni, në qoftë se ja u kam thënë disa herë dhe vazhdoj ta përsëris, në qoftë se dikush kishte dyshime që nuk do të kishte shumë ngjyra kuqezi sot në këtë impiant për të ndeshje të dytë në kombëtarët shqiptare në grupin Euro 2024, të gjithë kanë gabuar. Unë po shoh tifoz kroat, më të shoh edhe një azleno, shiko, është shumë interesante. Kemi një futbolist, i cili tani më ish futbolist, ish trajner. Tani trajner, i cili është edhe në rolin e tifozit. Tani më shpjego çik. Personalisht më the, por e dua edhe për ekranin. Si është më bukur ta shikosh ndeshjen si tifoz apo si sportist apo ato aty? Emocionet janë të ndryshme. Fatkeqësisht nuk arrita të debutoj me kombëtarin shqiptare, por si tifoz është precisht një ndjesi tjetër. Jam tifoz tani tifozët kuqezi. Jam antar. Është antar realisht, e konfirmoj. Jemi të dy antar tifozëve kuqezi. Ja, mund ta konfirmoj edhe me ja. Edhe përjetësisht me ty Shqipërinë, fjalë kjo parull kaq e bukur. Emocionet janë të veçanta. Nuk mund t'i përshkruaj. Çfarë mund të presim nga kjo ndeshje sot me futboll kroatisë? Janë shumë vështirë, Modrić, Kovač, shumë mirë. Ne shqiptarët jemi optimist si natyrë, por do të jemi pak realist.
pa dyshim që rezultatin e presim pozitiv, edhe ajo nuk dyshohet. Por në presim minimumin një paraqitje dinjitoze nga ekipi kombëtar. Falenderoj shumë. Ishte kënaqësi, respekte, edhe shihemi në botëror në Amerikë, Lumbo. Kanada dhe Meksiko. Njaz Lena është shumë interesante, një ish futbolist në gjatë filmstore që ka fituar edhe titull kampion në Shqipëri, tani më është tifoz, ka patur në tren edhe në autobuz, e kanë gjuar vetëm të brohoras në mështetet kombëtare shqiptare, ashtu siç po bëjnë edhe këta tifoz tani Denisa, që vazhdojnë me vallet, me këngët, me muzikën, me thirrjet për kombëtaren. Dje Erald, në të njëjtën orë kroatët ishin të organizuar, këndonin i mbaj mend madje me shqiptarët me një pjesë të tifozëve që thonin që nuk ka problem, bërtisni dhe këndoni sot se ne do festojmë nesër. Ndërkohë që shqiptarët karikoheshin dje me birra dhe kanë përshtypjen që nga dje në sot, në 24 orë, gjithë atmosfera ka ndryshuar dhe vetëm kuqezi shohim në rrugët e Hamburgut sot. I lam të krijonin përshtypjen se do të fitonin në tribuna dhe besoj se u gënyen pak a kjo, gjithsesi edhe ata shkoja shumë misor, pim bira këtu mes shqiptarve që ndrojnë, bëjmë video, bëjmë fotografi, marrëdhëniet shumë mira të dy tifozërive njihen shumë dhe çdo gjë është shumë paqësore, çdo gjë shumë e qetë, çdo gjë ka lidhje vetëm me sportin. Sporti bashkon njerëzit, në këtë rast futbolli dhe kombëtaria ka bashkuar të gjithë shqiptarët e të gjitha trojeve, madje edhe shqiptarët e emigracionit, të cilët bëhen një, por bashkojnë edhe vendet dhe në rastin më konkret me Kroacinë, po të shkosh këtu pamja jashtëzakonisht shumë e bukur, sepse të gjithë janë së bashku, të gjithë këndojnë, të gjithë kërcejnë, të gjithë bëjnë fotografi dhe është e jashtëzakonshme. Besoj që ky entuziazëm që kemi ndier këtu jashtë stadionit, më pas për pak minuta do të transferohet brenda këtij impianti 49.000 vende për këtë ndeshje. Besoj që do të jetë i mbushur me kapacitet plot sepse do të dyja tifozërit njihen si tifozëri shumë të zjarta kur bëhet fjalë për ndeshjet e përfaqësuesve të tyre dhe aty do të vazhdoj një tjetër spektakël jashtëzakonshëm. Pra, jemi më pak se 2 orë nga sfida dhe ende nuk ka nisur hyrja për në stadium, apo jo? Jo, ka nisur hyrja në stadium. Qofse mund të shikosh në këto plane, kemi masat e sigurisë me forcat e policisë, kemi stewardët, këto janë forcat e policisë, nuk kanë as pak punë, thjesht po shijojnë spektaklin dhe ata. Kemi stewardët për të hyrë në stadium që kontrollojnë biletat, por kontrollojnë edhe tifozët për të gjitha ato mjete që janë pa lejuara, me gjitha mjete pirotehnike. Dhe ka shumë tifoz shqiptarë që po hyrë në këtë pjesë tribunës, por është interesante sepse hyrë miks të gjithë, besojnë në tribuna të gjithë do të jenë miks, ashtu si që ndodhin në Dortmund për ballë Italis, edhe këtu në Hamburg të gjithë do të bëjnë tifo, dhe gjithashtu Denisa besoj që tifozeria më e bukur absolutisht do të jetë tifozeria shqiptare. Kombëtaria jon ka mbërritur Erald, autobusi kombëtares? Ende nuk ka mbërritur autobusi kombëtares, besoj që është çështje minutash përpara se të mbri në stadium, edhe pse ata janë në një hyrje totalisht tjetër, jo në hyrje të futbollit. Dhe mendoj që ndoshta për 30 apo 40-45 minuta maksimumi do të kemi qartë edhe formacionin e përzgjedhur nga trajneri Silvinho me futbollistët me 11 titullar që do të jetë në fushën e lojës për të sfiduar këtë Kroaci që është një emër realisht shumë i madh i futbollit evropian dhe aty botëror dhe për të sigurisë fitore. Dakord, nuk mungojnë edhe kjo bashkëtesë shumë interesante e shohim edhe në pamje, me thënë të drejtën, kroat dhe shqiptar bashk me secili me birra në dorë, policët gjermanë aty, shenja feste, pra është ajo që ti përmendë pak më parë që nuk ka vend për të shqetësuar, të paktën sa i takon sigurisë në këtë prag ndeshje. Absolutisht, besoj që policia gjermane, autoritetet gjermane dhe UEFA janë më të lumturit, sidomos kur luan kombëtare shqiptare, për spektaklin që dhurohet, për të gjithë entuziazmin dhe për të gjithë atmosferën e jashtëzakonshme që krijohet. Tani kemi dhe i mikun tonë. E njohim ndryshe si fytyra me shqiponi.
Po patjetër, urdhë. Si të kam vlla? Si jet? Tani jeta si jet. Super. Si ndjehemi? Ndjehemi entuziast tani për këtë ndeshje me Kroacinë. Mendoj që po, do të ndeshje e egër. Do të ndeshje shumë e fortë nga dy anët, po mendojmë në çështje tifoz llokut në gjys 1-1 kemi dalë deri tani. Shiko, Kroatët krijuan një del në orët para ndeshjes, sikur do ishin më shumë numër, por realisht nuk morën parasysh shqiptarët edhe entuziazmin ton për këtë kombëtare dhe dashurinë ton për Liverpoolin. Mendoj, shpresoj që jetë sikur ti që ti më pak që të gjysë për ose që të nga hëna jenë të nga urë dhe kam të shumë kërë është të duke si është Dakord, për shkak të ngarkesës, të gjithë me telefona në duar kanë përshtypjen dhe rrjeti super i zënë në këtë prag sfide, kështu që e mirë kuptojmë her pas herë edhe ngecjen e transmetimit, megjithatë me Rald Kodelin do të kemi mundësi që të rilidhemi përsëri të paktën deri afër orës 15 në prag të sfidës mes Shqipërisë dhe Kroacisë. Rald, të falenderoj, të përshëndes dhe ritakohemi përsëri pas pak minutash. Vazhdon në Paris të Francës, panajri më i madh në sektorin ushtarak. Eno Luara, si producenti ditari dhe gazetaria dyshjene, ndodhet atje dhe nasjel sot detaje mbi prodhimet e reja në këtë industri, larg tregjeve të mëdha amerikane apo europiane që ne vazhdimisht kemi përmendur, por edhe për dy shtete që po gjejnë gjithmonë më shumë vend në këtë industri, për cilat nuk mund të mungojë edhe një bashkëpunim me Shqipërinë në të ardhmet me bisedimet që të paktën kanë nisur. Eno, na sjell ditën e tretë të panajrit të armëve Eurosatory. Eno, çfarë është prezantuar sot? Po, Denisa, ditën e sotme mund të veçoj dy prezantime që janë bërë. I pari ka qenë ai CV90, i cili është një prodhim i kompanisë Bae System, është kompani britanike, por që në bashkëpunim me kompaninë suedeze ka arritur të bëjë këtë tank të lehtë, mund ta quajmë CV90-a, është combat vehicle, quhet në akronimin e tij original CV90, është quar në numër të madh në Ukrainë deri më tani dhe faktikisht ka pasur rezultate shumë të mira për sa i përket luftës në Ukrainë. Raportohen shumë pak ekzemplar të humbur në përballje me ushtrinë ruse, por ajo që të rojë që i vëmendje gjithashtu ditën e sotme ishte dhe prezantimi një platforme të ri automatiku e cila u bë nga kompania italiane Beretta. E dim që Beretta furnizon edhe ushtrinë shqiptare aktualisht me armatime, si për forcat speciale të ushtrisë dhe për ato të policisë, ku është arma RX-160, por sot ata prezantuan dhe platformën e re, e quajtur NARP, është ende në fazën e projektimit, por Beretta synon që të pushtoj tregun me pikërisht me këtë lloj automatiku. E kuptoj. Ndërkohë, çfarë do të veçojë edhe nga armët më të reja, të paktën pjesë e panajrit të cilat janë prezantuar, për ta nisur me prodhimet kroate, sepse dy do veçojmë prej tyre. Po, Denisa, aktualisht kompanitë kroate ndodhen në Panajir, është kompania Alan, e cila ka prezantuar produktet e saj, janë kryesisht armë të lehta, pistoleta dhe automatik, por e veçanta e Alan është se është një kompani e cila po synon të hyjë në tregun shqiptar, madje ka aplikuar edhe në tendrat e hapur nga Ministria e Mbrojtjes, por për më shumë ju ftoj të dishni një pjesë të intervistës të marr me drejtorin e përgjithshëm të kompanisë Alan. Okay, Agency Alan is a state-owned company from Croatia. We are representative of all Croatian defense industry sector. Agencia Alan është kompania shtetërore në Kroaci dhe përfaqësojmë gjitha kompanitë në fushën e mbrojtjes. Kemi sjell më të mirën nga Kroacia. Inovacion në sektorin e pistoletave dhe automatikëve, gjithashtu edhe për prodhimin e granatave 40 deri në 46 mm. Konceptin e ushtarit të ardhmes nga Kroacia dhe disa dronë që tani janë në fazën e konceptimit. And some drone concepts that are very attractive this time in the market. As a state-owned company, we have received certain inquiries and requests for information from Albanian armed forces. Ne si kompani kemi marrë kërkesa nga ushtria shqiptare për sa i përket ekuipazhimeve për efektivët. Aktualisht ne kemi aplikuar në tender dhe këtu po prezantojmë konceptin e ushtarit të së ardhmes dhe mbase disa nga këto koncepte do përdoren edhe nga ushtria shqiptare. The future soldier concept of Croatian armed forces and maybe hopefully some of these concepts will be used also in the Albanian armed forces.
Ndërkohë, Eno, tjetër veç Kroacisë, Turqinë do doja të veçoja, meqense ne vazhdimisht e kemi përmendur edhe si lider në dekadën e fundit për sa i përket industrisë ushtarake. Çfarë solli të re në këtë panajir në Paris? Po, Denisa, si që tam, panajiri këtë vit është përqendruar shumë në dronët dhe sistemet anti-dron për asgjësimin e tyre. Dhe pikërisht kompania Al-Satsan është kompania kryesore në Turqi, ka prezentuar për herë të parë për publikun edhe Korkut, është një sistem anti-ajror i cili ka për qëllim asgjësimin e dronëve. Ashtu si që e tham dhe me herët, lufta në Ukrainë ka sjell një ridimensionim të ri përsa i përket taktikave të luftës, si për tanket dhe për mjetet e blinduara, duke qenë se dronët njohën një zhvillim jashtëzakonisht shumë të madh në këtë konflikt, si ata kamikaz për dhe ata survejuese të tjerë, kompanitë në gjithë botën janë duke investuar jashtëzakonisht shumë në sisteme dhe për të mbrojtur nga këto armë. E tillë është dhe Korkut, dhe unë ju ftoj të ndiqni një pjesë të bisedës që pata me përfaqësuesin e kompanisë turke. Very happy to hear in Eurosatory. This is the very excellent exhibition and jemi shumë të lumtur që marrin pjesë në Eurosatory. Aselsan është një nga kompanitë kryesore në Turqi. Jemi duke ekspozuar pajisje të ndryshme nga ato elektronike të luftës, radar, mjetet drejtuese, optika elektronike dhe sistemet të mbrojtjes. Përsa i përket kësaj të fundit, kjo është era parë që jemi duke prezantuar për publikun Aselsan Korkut. Ky është një sistem mbrojtës me rjeta, më herët kemi patur një me zinxhir, të cilat përdoren nga ushtria turke dhe vende të tjera. Është shumë efektiv ndaj dronëve. Pas Ukrainës, dronët u bën një kërcënim shumë i madh. Duhet të kesh një sistem shumë të mirë mbrojtje dhe për këtë Korkut është efektiv, pasi ka municion inteligjent. Mund të azjesoj dronë kamikaz e të tjerë. Ndërkohë, Eno, besoj që prezantimet edhe të prodhimeve të reja vazhdojnë për gjatë gjithë ditës, apo jo? Çfarë do të ndjekësh nga ky moment? Po, Denisa, faktikisht për pak minuta unë do lëviz, pasi do ndjek prezentimin e Caesar, është artilleria vetë lëvizë e ushtrisë franceze, është një prodhim tërsisht i ri, me pritet që të ketë një aftësi më të madhe përsa i përket goditjes së predhave, por edhe shpejtësisë, pra mund të mbushet shumë herë shpejt sepse se variantet e mëparshme. Ceremonia pritet të nisë pas pak minutash dhe ne sigurisht do e ndjekim dhe. Të falenderoj, Eno, të tjera detaje, besoj do na i sjellësh edhe në vazhdim ditën mbar. Profesoresi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Josep Borrell u ka rekomanduar shteteve anëtare heqjen e masave ndaj Kosovës, tekson Radio Europa e lirë nga burimet diplomatike në Union që kanë pasur qasje në raportin e shefit të diplomacisë së BE-s. Burimet situan në rekomandimin e bërë nga Borrell në raportin e tij, ku thuhet se duke marrë parasysh hapat që kanë ndërmarrë Kosova drejt përmbushjes së kërkesave të BE-s të shprehura në deklaratën e 3 qershorit vitit 2023, profesoresi i lartë i rekomandon Këshillit që të marrë qendrimin e heqjes së masave ndaj Kosovës në të njëjtën kohë duke respektuar prerogativat institucional, thuhet në reagimin e Borrell. Në rekomandimin e tij Borrell ka shkruar se vendimi nga ana e Këshillit do të ishte sinjal politik që do të kontribuonte në kontekstin e balancuar në cilin dialogu Prishtinë-Beograd që lehtësohet nga BE-ja mund të ecë përpara. Emisari i BE-s për dialogun Prishtinë-Beograd Miroslav Lajçak qëndroi në Prishtinë ku u takua me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi. Pas takimit ai tha se është proheqës së masave, por kjo nuk varet nga ai, por nga vendet anëtare. Përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, qëndroi pas ditën e së martës në Prishtinë, ku u takua vetëm me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi. Ai tha se erdhi për të shtyrë përpara zbatimin e marrëveshjeve dhe për të diskutuar për përfitimin që do të ketë Kosova në planin e rritjes, duke qenë se Prishtina kurtuzohet dhe nga rezultatet e dialogut. Megjithatë, Lajçaku pyet për raportin përfaqësues të politikës së jashtme të BE-s, Josep Borrell, për heqjen ose jo të masave, por ai nuk dha shumë detaje, duke thënë se më shumë do të kuptohet në ditët në vijim. Qëndrimin tim për masat e kam bërë të qartë dhe publik që në shtator, kur rekomandova që masat të hiqen pas Banjskës, si gjest solidariteti nga Bashkimi Evropian. Ua kam përsëritur disa herë shteteve antare, por, si që thash, nuk jam pjesë e këti procesi. Këtë e vendosin shtetet antare, por qëndrimi im personal ka qënë se masat duhet të hiqeshin si gjest solidariteti.
Lajça kopjohet dhe përhapjen e urës me lumin Iber, që ndan me Trovicën e Veriut me atë të Jugut. Çështja e urës është çështje e dy marrëveshjeve të dialogut të vitit 2015 dhe 2016. Qëndrimi i Bashkimit Evropian ka qenë që ura duhet të jetë e hequr, por duhet bërë në atë mënyrë që të mos përshkallëzojmë situatën në terren dhe prandaj në mënyrë ideale duhet të diskutohet me njerëzit e prekur. Unë u ofrova të organizoj atë diskutim në kuadër të dialogut në mënyrë që të bëhet me frymën e atmosferës së mirë dhe marrëdhënieve të mira. Good atmosphere and good relations. Përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian nuk u takua me presidentin Vjosa Osmani për shkak të agjendës, ndërsa nuk u prit as nga kryeministri Albin Kurti, i cili nuk ishte në Prishtinë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur sanksione ndaj dy individëve dhe një rrjeti kompanisë, të cilët kanë kontribuar për pasurimin në mënyrë të padijshme të liderit të serbëve të Bosnjës, Milorad Dodik dhe familjes së tij. Departamenti Amerikan i Thesarit tha në një deklaratë se Milorad Dodik shfrytëzoi postin e presidencës së Bosnjës për t'i dhënë benefite dhe parave të një rrjeti prej 7 kompanish private, të cilat mbikëqyren nga djali i Milorad Dodik dhe të cilat formalisht kontrollohen nga individ besnik të Milorad Dodik. Presidenti pro-rus i Republikës Serbe Dodik, i cili prej kohësh kërkon shkëputjen e tij nga entiteti nga Bosnia, tashmë është nën sanksionet amerikane dhe britanike. Në muajin tetor të vitit të shkuar, Shtetet e Bashkuara sanksionuan dy fëmijët e tij të rritur, djalin Igor Dodik dhe vajzën Gorica Dodik, si dhe kompanitë e tyre, duke thënë se lehtësuan korrupsionin e vazhdueshëm të udhëheqësit të serbëve të Bosnjës. Autoritetet amerikane deklarojnë se dënojnë përpjekjet e vazhdueshme të Dodik për të gëryer institucionet që kanë garantuar paqe e stabilitet në Bosnjë-Hercegovinë dhe në rajon. Do të flasim pak edhe për situatën e sigurisë mes diskutimeve për rihapjen apo jo të urës së Ibrit me serbët të cilët vazhdojnë të serviten apo jo në kufi me Kosovën, atje ku vazhdojnë ende të gjenden armë dhe municionet të serbëve. Përgatitja për Banskën në shtator të vitit të shkuar apo shumë se ky plan, por edhe për atë që kryetaria e kuvendit të Serbisë Ana Brnabić e ka cilësuar si një kërcënim për jetën e presidentit serb Aleksandar Vučić. Të gjitha këto i diskutojmë sot me ekspertin, njohësin shumë të mirë të çështjeve të sigurisë, zotin Drizan Shala që na bashkohet me Skype. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Përshëndetje Denisa Buruta, për shikues të Adjustianinit. Zoti Shala, ti pyes më një herë, është në rrezik Aleksandar Vučić në rrezik për jetën, siç zonja Brnabić ka deklaruar? Për të mos u tingëlluar si keq në kuptimin e pyetjes juaj, një njeriu i cili në mend e ka veprimet kriminale gjenocidiale, një njeriu i cili të qiron që vetëm kumbi serb të mbijetoj dhe të ekzistoj në botën e Ballkanit Perëndimor, pa dëshim aty e dëshirojnë në vdekjen, por jo në kontekstin që si se ka përcaktuar dhe përshkruar zonja Ana Brnabić, sepse dihet që të lojrat politike që Serbia kryesisht që banë në momentet e caktuara, ku është para vendimeve të vështira, të akseptimit dhe pranimit të çështjeve që në dialog nuk janë e favorën në Serbisë, ajo del dhe apo ata dalin me deklaratat të tila si gjaja presidenti tyre është i kërstnuar nga grupe të individ të caktuar, por që ako kërstnim, normalisht që gjdo president në gjdo vend është i kërstnuar nga format të ndryshme, që nga faktorët e mbrashme apo nga faktorët e jashtëm, në biket vodë një mund të konstatojmë faktin që tani me në aspekt në sigurisht pa dyshim si strukturat përkatëse të sigurisë të shtetit të Serbisë kanë ndërmarrë masat e duhura preventive, por prapë për rithekësaj, për krye titull, ekspert i plas bombën i dëshëron vdekjen Aleksandar Vučić, pra është një njeri që dhe mendë dhe shpirt ka një ideologji fashiste dhe çdo kujt respektivisht ndaj kombit shqiptar. Do të jemi të kujdesshëm me titull, zoti Shala. Megjithatë, dua të shkoj pak për te, sepse zonja Brnabić thotë që presidenti është rrezikuar nga kartelet e drogës në Mal të Zi. Çështën e dimi se Aleksandar Vučić ishte pjesë përbërës të klonit të Zemun, klonit mafioz, dhe një kërësisht tani më jashtë rrithteksuar që ekziston kloni i Novi Pazarit, apo kloni i Novi Sadit, ku kloni i Novi Sadit dhe uhesh ministri aktual, pra është një tendencë atill që me çdo kusht po tentohet që të parasitet situata më kaotike në kontekstin e narrativës politike. Mali i Zi është në udhkryqjen e saj historik, ta quaj. Po të thëmë historik,
Jetimi që ishte pjesë përbërëse Jugoslavisë, më pasaj Unioni Serbi-Malizi, dhe mund të konstatojmë qartë azi si urkryqi i saj është i domosdoshëm për shtjetjek, për të armen, jo vetëm të Mali të zi, po edhe vendeve të Balkonit përndimorë, sepse Malizi si antore NATO-s, pretendente për të qende familjën madhe të evropiane, rikëthimi i saj mundshëm, shkëputa e ideologjisë ndërkombëtare, koncepteve politike, ushtarake, dhe rikëthimi në një union të vrasëtarës të Serbisë, pa dyshim që do kishte me sen një fitore për Serbinë, për Rusinë, dhe pikrish kje narrativa që është duke zhvilluar në vrenda malit të zi, lufta që është duke zhvilluar nga strukturat e ndryshme qeveritare, ku ne dimi që i pjesë përbërshë qeverisë jenë njës të Serbisë, apo kanë ideologji serbe, dhe ruse, pa të shumë deklarimet e tila janë një mesaj për politikën e bashkimit Europian dhe të NATO, që duhet të jenë të kujdeshëm, kam beshtesin partit opozitore të ish presidentit të Malit të Zi, Milo Zhukanovic, i cilë e ka rikëthyër, apo e ka shkëputur në të kaluarën, për ka kryuar dhe bazamentin e bashkëpunimit dhe bashkërendimit në frymën demokratike. Dhe asësit qeveria aktuale, cilë të në mërë duke rëshitur dhe nga dalë nga kursi i NATO-s, dhe kjo dhe i dimante më pastaj që Serbia të dalë në detin Adriatik dhe në detin janë. Suma sumaro, konstatimi është fakti që do të kemi ndryshime, do të presim ndryshime, do të presim termete në kontekstin politik në vendet e Balkonit përëndimor, por që shkolla dhe shpërfaqja këti rizikut apo këti termetit politik, ushtarak dhe ekonomik, pa dëshim që do të mbetit për të parë dhe për të analizuar në javët në vijim. Dakor, duat ndalem pak, zëtë Shalat, e ka jo që vazhdimisht për raportohet edhe nga policia e Kosovës me të tjerë arsenale armësh të kapura në veri, atje ku vigjilenca përsëri nga autoritetet e Kosovës mbetet maksimale. Armë, mjete eksplozive, granata dora, armë gjatë, municion, radiolidhje, antiplumba, pajisje teknologjike, me të gjithë të sasi arsenali të kapur dhe të zbuluar her pas here në veri nga policia e Kosovës. Nëse rikthehemi disa muaj pas në 24 shtatorin në ngjarjen e Banskës, mos ndoshta plani ka qenë për te Zveçanit dhe për te fshatit të vogël të Banskës, manastirit të Banskës, se ka shumë arsenale armësh serbe, të përgatitura dhe të fshehura kudo në veri? Ju keni konstatuar një fakt në pyetjen e juaj, që ka pasur një plan të detajuar të aneksimit të pjesës veriore, pra aneksimit të katër komunave, apo gjithsej rreth 450 km katror, pra një aneksim i tillë i katër komunave veriore, de facto ishte një model i konceptit vepruare që ka ndodhur në Krimi nga ana e forcave ruse apo të Wagnerit, sepse ka informacione dhe elemente që në sulmin terrorist mbi institucionet e Kosovës ka pasur edhe elemente ruse në padrës të grupët e Milan Radušićit, por kjo mbetet për të vërtetuar nga aspekti hetimosh duke zhvilluar nga ana e mekanizmit vendor dhe ati ndërkombëtar. Gjetja këtyre armatimeve tani më në javët e kaluar, një do duhet ta kuptoni këtë si një lloj fushë të futbollit, për të qenë më vizuale për shikuesit e juaj. Një fushë të futbollit ku portieri është baza kryesore, qendra operative është pjesa e 16 metrës të lojës. Dhe në çdo pjesë të hapësirës tënde, ti ke të vendosur pika apo punkte të caktuara ku grupet kriminale kanë patur mundësi në periudhat e caktuara kohore të kenë qasë në këtë punktet të caktuara ku të gjitha punktet kanë një lidhshmëri me portierin. Pra, portieri këtu tani më është pikrisht ai arsenali që është qëtër dhe konfiskuar nga ona policisë të Kosovës në sulmin e Banskës. Pra, është qendër operative dhe këtu që pishojmë tani janë punkte që strukturat më pastaj kanë patur mundësi që të rigrupohen, fundizohen me pjesët logistike. Dhe njësa qështet operacionale ushtarake, qëllësi kësh i një veprimet ushtarak është logistika. Pra, në qëllëse të tje ki të reguluar qështën logistike, pa dyshim që dhe suksesi i operacion do të jeti pa diskutuashëm dhe i pa muhushëm. Por që në këtë aspekt, anë me policia Kosovës, me mekanizma tjetë të sigurisë, me agencionës Kosovartë të inteligencës,
kanë bukur një shtrirje të mirë vertikale dhe horizontale në pjesën veriore, duke lokalizuar çdo pikë, çdo punkt të mundshëm, çdo nën qendër dhe qendër operative të strukturës paralele të servis, dhe kjo po jep rezultatet e saj përmes konfiskimit të zgjidhjeve të armëve të reja, dhe që në muajt në vijim padyshim do të kemi punktet e reja në të cilat do të ketë bastise kontrola nga mekanizmi lëshzbatues të Republikës së Kosovës. Ka një tërheqje të serve nga veriu, zotë Shala, në dijenin tuaj aktualisht flasim apo vazhdojnë stërvitjet ushtarake ndonse nuk ka patur provokime për Kosovën? Sa përket çështjeve ushtarake brenda territorit të Serbisë, ne dimë që Serbia përdor çështën ushtrinë si bazament politik edhe për të kënaqur opozitën e saj ideologjike përmbrenda sistemit politik, por njëkohësisht për të përcuar mesazhin se gjë ata janë të fortë dhe ndjenin të dobët dhe ata do të luftojnë për popullin serb në Republikën e Kosovës. Çka mund të themi, Denisa, është fakti që ka ushtrime të planifikuara nga ana e Serbisë, janë të monitoruar nga faktorë ndërkombëtar. Brezi kufitor me Serbinë është i kontrolluar nga pjesa ajrore dhe pjesa tokësore, pra kemi një brez për 380 km, mund të themi që kemi çdo cep, mekanizma, instrumente dhe gjërat të tjera që tani me vizualizimi i kufirit është 100% i monitoruar nga mekanizmit vendor, dhe që por të vepruar si kusën dhe Banjske, tani më do t'jitë e vështirë, më shenë se ka dhe rimodelim dhe rrisht pozicionim të strukturat të sigurisë, të do të ndimojnë pa të shumë të kemi rrëndë dhe sigurinë atë pjesë. Dhe e fundit, zotë Shala, me qënë se erë pasere, edhe ju personalisht jeni rikthyer debatit pro apo kundër hapjes së urës ibrit. Ka debate politike mes majorancës dhe opozitës, kjo e fundit kërkon që qeveria fillimisht të konsultohet me ndërkombëtarët për të hapur, zotë Leçak tha një ditë më parë që është çështje për ta diskutuar në një moment tjetër, por ende nuk ka kushte për të lejuar hapjen e urës. Ju jeni dakord, janë apo nuk janë kushtet për ta hapur urën? Në kontekstin e sigurisë, kushtet janë të pjekura. Pra, në pjesën veriore kemi mekanizmin e sigurisë të Republikës Kosovës në pjesën jugore. Kemi qeverisën lokale në pjesën veriore të zgjidhur në mënyrë demokratike, të njohur nga faktorët ndërkombëtarë, kemi në pjesën jugore. Pra, mund të themi se kushtet politike ndoshta nuk janë të pjekura, ndërsa në kushtet sigurisë janë të pjekura dhe unë e përshëndes vendimin e qeverisë së Republikës Kosovës që edhe kjo çështje e urës si është një simbolik në vetvete, apo të themi që rënja e urës së ibrit në kontekstin pozitiv hapjes së saj, pa dyshim do të jetë sikur sa i muri i Berlinit, që është si filozofi e prishjes e botës sovjetike në pjesën e Evropës. Pra, njëta gjë, njëta simbolika është edhe me urën e ibrit, ku kjo urë e simbolizon agresivitetin, gjenocidin, luftën, masakrat, vrasjet, djegjet, shkatrimet, dhunimet të shtetit e Serbisë. Pra, ne do duhet jemi të kujdesshëm në kontekstin që kjo urë dhe kjo simbolik të shkatrohet njërë për gjithmonë dhe të jipët mundësia që të frumëzoj liria, prosperiteti dhe pasja mes popujve në brënda Republikës e Kosovës, dhe kjo urë do duhet të hapej jo tani, sepse është vonë, do të desh të hapej në ditë në djeshme dhe asë si mësë njëmë për njësër. E qartë, zotë Shala, faleminderit, si gjithmonë këna i si biseda me ju, ju përshëndes. Gjithat mirat. Do të ndalemi tek një tjetër çështje e ditës. Vladimir Putin zbriti në Penjan ku u takua me liderin e Koreas Veriut Kim Jong-un. Integriteti territorial i Rusisë, vimi operacioni special në Ukrainë ishin temë kryesore bisedimeve midis dy udhëheqësve autoritar. SBA është shqetësuar për këtë afrim mes dy vendeve, sipas tyre Korea e Veriut mund të përfitojë armë të tjera bërthamore nga Rusia. Turmat brohoritse dhe ceremonia luksoze mikpritjes shoqëroi vizitën e presidentit rus Vladimir Putin në Penjan. Vizita ka marrë vëmendjen e shumicës së shteteve pasi Rusia mund të kontribuojë në fuqizimin nuklear të Penjanit dhe kjo e fundit të ndihmojë armatimin rusin në luftën kundër Ukrainës. Të gjitha rrugët e kryeqytetit Koreanë Verior ishin mbushur me portretin e presidentit rus. Udhëheqësi i Koreas së Veriut Kim Jong-un shprehu mbështetje të plotë për luftën e Rusisë në Ukrainë dhe premtoi lidhje më të forta strategjike me Moskën. Ne e vlerësojmë shumë mbështetjen tuaj të vazhdueshme dhe të palëkundur për politikën ruse, duke përfshirë dhe politikën ndaj Ukrainës.
tha Putin në fillim të bisedimeve, citoi Agjencia Shtetërore Ruse Lajmeve Ria. Putin tha se Moska po lufton politikën hegemoniste imperialiste të Shteteve të Bashkuara dhe aliatëve të saj. Nga ana e tij, Kim tha se marrëdhëniet Korea Veriore-Rusi po hyn në një periudhë prosperiteti të lartë. Korea e Veriut shpreh mbështetjen dhe solidaritetin e plot ndaj qeverisë, ushtrisë dhe popullit rus në kryerjen e një operacioni të posaçëm ushtarak në Ukrainë për të mbrojtur suverenitetin, interesat e sigurisë si dhe integritetin territorial. Faleminderi Koreas së Veriut. Rezultati i takimit ishte finalizimi i dokumenti cili do të shërbejë si bazë marrëdhënieve dy palësh afatgjata. Sa kaq Pentagoni shpreh ushqetësimin për lidhjet në rritje midis Moskës dhe Pjenjanit. Gjenerali Pat Ryder nga Pentagoni një konferencë për shtyp, tha se afrimi midis Rusisë dhe Koreas së Veriut është në dëm të stabilitetit në Kadishullin Korean, por edhe në luftën ndaj Ukrainës. Bashkëpunimi i thelluar midis Rusisë dhe Koreas së Veriut është diçka që duhet të shqetësojë, veçanërisht për çdo që është interesuar në ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në Kadishullin Korean, por gjithashtu të mbështesë popullin e Ukrainës, ndërsa ata vazhdojnë të luftojnë kundër agresionit rus. Kjo është vizita e parë e Putinit pas 24 vitesh në Korenë e Veriut dhe vjen pas mbështetjes së dhënë nga ana e Pjenjanit për luftën në Ukrainë. Diskutohet për luftën, diskutohet edhe për armë, por një aliancë apo një vizitë që kanë gjallur jo pak shqetësim, jo për Putinin që udhëton drejt Koreas së Veriut dhe më pas edhe drejt Pjenjanit, por për atë se çfarë mund të diskutohet mes dy liderëve, Vladimir Putin dhe Kim Jong-un. Për këtë ndajmë sot një bisedë më në detaje se pse është kaq shqetësuese kjo aleancë, cili është shqetësimi më i madh në lidhje edhe me fuqizimin nuklear të Pjenjanit, me Redion Qyriazin, ekspert për çështjet të sigurisë. Mirë se vjen kënaqësi që jemi ne. Mirë se gjeta, faleminderit. Zot Qyriazi, është shqetësuese së pari sepse Amerika flet me shumë shqetësim për këtë aleancë që nuk është diçka e re në fakt. Mendoj se është shqetësuese edhe për momentin se në cilin ka ndodhur ky takim. Putin bën një vizitë pas 24 vitesh në Korenë e Veriut, ndonë se Kim Jong-un vetë bërë një vizitë në Moskë një vit më përpara, por që përëndimi këtë situashe e anashkaloj duke menduar që ishte thjesht një nga ato takimet për të treguar për para ndërkombëtarve mbështetjen që mund të kenë në kushtet kur Rusia ka qenë totalisht e izoluar nga bota perëndimore dhe nga shumë vende tjera të botës. Në ditët e sotme ne po shikojmë që në fakt këto takime, madje edhe vizita e fundit janë përkthyer në mbështetje konkrete, qoftë strategjike për Korenë e Veriut, por qoftë edhe mbështetje operacionale dhe taktike për Rusinë. Korea e Veriut sigurisht ka disa vite tashmë që ka konsoliduar arsenalin e saj bërthamor, mendoj që të ketë rreth 15 deri 20 koka bërthamore. Mirë po, i mungon teknologjia që t'i administroj ato për shembull nga nëndecet, pra që t'ket aftësinë e hedhjes tyre nga nëndecet, apo edhe në shndrimin e asaj që quhet armë bërthamore taktike, të cilat deri më sot vetëm Rusia, Kina dhe Amerika i zotrojnë, pjesët e tjera janë thjesht armë bërthamore të shkatrimit të masë që ne njohim. Kështu që kjo lloj teknologjie është një farë shkëmbimi. Nga ana tjetër sigurisht forcon edhe konsolidon, le të themi, pozicionin e Kim Jong-unit brenda për brenda regjimit të tij. Dihet që ai është një regjim i drejtuar nga një familje prej dekadash tashmë. Kështu që kjo forcon pozicionin e tij. Për Putin nga ana tjetër gjithashtu ka edhe një element të një mbështetjeje më të madhe në arenën ndërkombëtare, por mendoj se njëkohësisht i dërgon edhe një mesazh Kinës, e cila duket sikur ka luajtur me dy porta, edhe është edhe diçka e cilën e ka evidentuar në fjalimin e tij edhe Stoltenberg, ku tha nuk mund ta kesh në të dyja anët, pra nuk mund të pretendosh që të jesh vëzhgues, observues dhe nga ana tjetër të mbështesësh Rusin me armatime, me municione. Po pse ky shndrim i Kinës është shqetësues për NATO-n? Se i intereson, meqense dhe Zelenski ka marrë premtimin nga homologu i Kinës Xi Jinping që nuk do ta furnizojë Rusin me armë. Po është duke. Se duhet ta shqetësoj. Është duke e bërë. Pra, presidenti i Kinës është duke furnizuar Rusin me municione dhe armatime, është duke mbështetur atë me inteligjencë ushtarake në veçanti me imazhe satelitore dhe ajo që quhet përgatitja me inteligjencë e fush betejës në termat ushtarake, gjëra të cilat e ndihmojnë shumë në përcaktimin e objektivave të qarta në terren dhe më pas përdorjen e raketave të cilat janë duke marrë nga Korea e Veriut. Mendohet për shembull që janë rreth 3 milion predha balistike që ka marrë nga Korea e Veriut, rreth 10.000
kontenjer me municione që janë larguar nga Korea e Veriut drejt Rusisë. Dhe kjo vetëm pas vizitës së Kim Jong-un në Rusi, imagjino tani. Nëse do të ketë një marrëveshje, kjo vetëm përpara, sigurisht. Tani mendohet që kjo marrëveshje do të konsolidohet akoma edhe më shumë. Madje po diskutohet që të rishkruhet edhe një marrëveshje e re miqësie ndërmjet Koreas së Veriut edhe dhe Rusis, që nuk e dim se çfarë do të sjellë kjo, por një gjë është e sigurt që bashkëpunimi në fushën ushtarake do të rritet edhe më shumë. Kuptohet që Kina këtë gjë edhe e ka edhe se ka qef, sepse Kina ka qenë gjithmonë aktori i cili e ka mbajtur nën kontroll Korenë e Veriut. Le të mos harrojmë që shkëmbimet e mëparshme ose të deritanishme, le të themi, që Korea e Veriut ka bërë për këto municione kanë qenë kryesisht për ndihmë ushqimore dhe për teknologji bazike për mbajtjen e disa prej bazave të tyre ushtarake dhe operacioneve të tyre, prodhimi të armëve kryesisht. Por tani do kërkojmë më shumë. Por tani kjo sigurisht duket sikur ky bashkëpunim do të avancojë më shumë sepse duket sigurisht është rritur nevoja për municion dhe ushqimi, kërkesa për ushqim nuk është thjesht nuk është e mjaftueshme, le të themi, nuk e justifikon, le të themi, atë që Korea e Veriut është duke dhënë për Rusinë. Kina nga ana tjetër këtë gjë e ka bërë me vite, pra Kina ka qenë ajo që e ka ushqyer në periudha të vështira Korenë e Veriut, kur ata kanë pasur mungesa prodhimi, kur kanë pasur mungesa të theksuara të energjetikës, ato kanë ardhur nga Kina. Dhe një shqetësim i saj është sigurisht që ndoshta Korea e Veriut tashmë do të ketë një aktor tjetër nga i cili varet. Pra, duhet thënë që në këto momente Kina është ai aktor i cili po luan me të gjitha portat. Dëshirojnë që Korenë ta mbaj në kontroll përsëri, në sjelljen e vet. Nga ana tjetër dëshirojnë që të ndihmojë Rusinë sepse kjo ka përfitime financiare, ne kemi folur për takimet që kanë bërë ata edhe më herët dy presidentat. Por njëkohësisht do ta mbajë edhe mirë me perëndimin pasi Kina është fuqia më e madhe prodhuese sot në botë dhe dihet. Dëshirojnë që të vazhdojnë ta ketë këtë gjë dhe të mos ketë sanksionet vendosura mbi të. Dakord. Nëse ne mbetemi edhe për pak, jo vetëm në Penian, por në Kore, në atë që mund konsiderohet edhe si një rrezik i një lufte në gatishullin korean mes dy Koreve, ka shërbyer Putini për të nxitur homologun e tij të Koresë së Veriut për të krijuar një luftë të re? Është koincidencë momenti kur vinë këto ngacmime? Ndoshta edhe Putinit i duhet një zhvendosje e vëmendjes së perëndimit edhe në një tjetër kënd? Një gjë është e sigurt që në periudhën e fundit, në javët e fundit, Korea e Veriut ka pasur një lloj, ka përfituar një formë guximi për të vepruar në arenën ndërkombëtare. Pra, shikojmë se si në zonën e demarkacionit, të zonën e demilitarizuar, pra në kufirin, ata janë duke filluar duke ndërtuar trashe për bllokimin e tançeve, pengesa për avancimin e tançeve, pozicione të reja artilerie, gjëra të cilat këto me marrëveshjet e mbërparshme kanë qenë të ndaluar dhe kjo është edhe arsyeja sepse këto tensione, le themi, janë përshkallëzuar. Gjithashtu ka pasur një tentativë, jo më larg se sa dy ditë më përpara, të ushtarëve nga Korea e Veriut që të ecin në zonën, pra të kalojnë në zonën e demilitarizuar, ku Koreanët e Jugut janë përgjigjur sigurisht me zjarr. Ka pasur testime të raketave balistike nga ana e koreanëve për të shfaqur forcën dhe sigurisht mbështetja e një superfuqie si Rusia, që është gjithashtu edhe një antar e P5-s, njëkohësisht edhe Kina, e bën Korenë e Veriut që të mendojë që një do të ketë veton e Rusisë në sanksionet e ardhshme që mund të vendosen Koresë Veriut, dy do të ketë një mbështetje më të madhe, kështu që është momenti për të bërë luftë. Megjithatë, historia ka treguar që këto përshpejtime, marrë vendimesh për të futur në një konflikt armatosur kur mendon se ke mbështetjen e një fuqie të madhe, dalin të gabuara. Kemi rastin e Gjeorgjisë me luftën 6 ditore që u bën 2008-ën, por edhe raste të tjera kur edhe shumë raste në lidhjen e mesme kur një aktor mendon që ka mbështetjen e një superfuqie dhe pastaj del që superfuqia ndoshta ka punë të veta për të drejtuar në fillim. Por e parë strategjikisht unë do të thoja Koresë së Veriut nuk është se intereson aq shumë një konflikt, sepse kjo do të kërcënonte regjimin familjar, por i intereson më shumë se çdo gjë tjetër perceptimi i fuqisë dhe mbi të gjitha zbrapsja e çfarë lloj tentative të Koresë së Jugut për të tentuar që të krijojë lëvizje liberale, demokratike, pra lëvizje që nxisin popullsinë të mendojë që qeveria e Koresë së Veriut nuk është forma e drejtë për të drejtuar vendin. Është aktualisht Kim Jong-un, a
aleati që i duhet Vladimir Putinit, qoftë edhe për ato furnizimet me armë që ne po marrim. Është një marrëdhënie nevoje, do të thuaj. Pra, në moment kur Vladimir Putin duket sikur ishte i dëshpëruar, sepse shikojmë se si bën ofertën për ndalimin e luftimeve, pra për pushimin e luftës, nëse Ukraina do të pranonte kurse saj që sigurisht ishin papranueshme për mënyrën se si u ofrua, kemi rritjen e numrit të trupave. Gjithashtu mendon që ndoshta në të ardhmen Korea e Veriut mund ta ndihmojë edhe me trupa Rusin. Dihet që për një kohë të gjatë Korea e Veriut e ka furnizuar Rusin me forca punëtore për të punuar në të gjitha fabrikat e luftës. Dhe kjo vazhdon edhe në ditët e sotme në Rusi. Kështu që në një kohë kur Rusia duke dëshpëruar për shkak të mbarimit të resurseve, shikojmë në fakt një momentum të ri të Rusisë dhe që ky momentu sigurisht ndihmohet edhe nga ndihma që i vjen nga Korea e Veriut. Për shembull, nëse në vitin në 2023, në këtë periudhë që ne flasim para një viti, Rusia kishte rreth 3000 deri në 4000 predha artilerie në ditë që hidheshin në front, sot ka rreth 10000. Dhe normalisht duket kundërintuitive sepse resurset e tyre duhet të kishin shkuar drejt shterimit, Por po ndodhe kundërta, pra kemi një rritje të numrit, po shikojmë një mobilizim të ri të forcave, shikojmë se si Rusia gjithashtu e ka përforcuar mekanizmat e saj për luftën elektronike, pra për dëmtimin përmes radarëve, ose interceptimin dhe pastaj dëmtimit të sinjaleve të komunikimit me dronet që ka përdorur Ukraina për një kohë të gjatë, pra është duke i konsoliduar gjithmonë edhe më shumë pozicionet e saj. Madje shumë ekspertë do thoshin që Rusia është duke u përgatitur për një ofensivë të fortë të verës. Dhe duket sikur e ka nisur që dje në fakt sepse informacionet dhe raportimet që vijnë edhe nga mediat ndërkombëtare dhe mbi gjitha edhe nga ato ukrainase referuar edhe generalit përgjithshëm forcave të armatosura ukrainase në të njëjtën ditë kur Putin bërin në Penjan në Korenë e Veriut, ushtria ruse avancon edhe më tej në rajonin e Kharkivit, aty ku përballja e ukrainasve me forcat ruse ka qenë shumë e fortë me tanket e tyre apo edhe me objektiva të tjerë të përdorur ofensive re, 10.000 ushtarë janë raportuar të vendosur në kufirin me Kharkivin. E ka si synim Putinit ta marrë Kharkivin apo është ajo që ne kemi përsëritur vazhdimisht, meqense prezantoi edhe planin e tij të paqes, më lini katër rajonet që kam aneksuar dhe kjo do të ishte oferta ime sigurisht edhe Ukraina, jo në NATO. Tani e ka bërë synim që ta marrë dhe Kharkivin pasi u refuzua plani i paqes? Po, unë mendoj që synimi strategjik ushtarak, duhet ta diferencoj nga strategjik politik, i Rusisë është që të marrë sa më shumë territori që të jetë e mundur, në mënyrë që në një moment kur do të bëhet një marrëveshje për paqe, të jetë në një pozicion sa më të fortë negocimi. Dhe taktikisht ne shikojmë që në muajt e fundit, duke filluar që nga marsi në fakt, Rusia ka bërë edhe shumë goditje të infrastrukturës kyç, deri në Lviv, po thuajse në afër që flasim për pjesën më perëndimore të Ukrainës, ka bërë goditje në zonën e Kievit, ka bërë në pjesën veriore, në Zaporizhia, në kuptohet Krimen, konsolidimin e Krimes edhe në tutje. Dhe këto kanë qenë goditje me raketa balistike në thellësi të teritorit. Ajo që kjo bën është që një shpërqendron vëmendjen, dëmton infrastrukturën kritike, shpërqendron resurset të kundërshtarit, po në të njëjtën kohë lejon që më pas të mobilizohet në front, pra largon vëmendjen nga fronti dhe lejon që të fitojë terren. Dhe kjo ka qenë efektive. Ndosë avancimi ka qenë tepër i vogël, Rusia ka qenë këmbën e përparme përkundrejt Ukrainës që ka qenë në një defensivë e cila po zbehet gjithmonë edhe më shumë, sidomos nëse nuk do të vinë ato ndihma që ata kërkojnë për një kohë shumë të gjatë tani. Dhe Kharkivi është qyteti i dytë më i madh në Ukrainë pas Kievit. Kështu që normalisht është një rëndësie shumë të madhe strategjike, ka një përqindje të lartë të popullsisë ruse, ndonëse predominon ajo ukrainse. Kështu që rimarja, sepse në fazët e para fare ne dim që ajo ka qenë e marrë nga Rusia, rimarja Kharkivit do të ishte përsëri një shpërqendrim i fokusit luftarak të Ukrainës drejt Veriut dhe ndoshta, pastaj mendoj unë, strategjikisht kjo do të bënte që të avancionte edhe më thellë në jug. Mendoj në aspektin gjeopolitik, gjeostrategjik ushtarak, është më i rëndësishëm drapri që fillon nga jugu, pra që fillon që nga Odesa
përgjatë deltës të lumit në Krimea, Donetsk, do të thonë deri lart në Kharkiv, sesa vet Kharkivi. Po mendoj se Kharkivi është ndoshta një nga ato taktika. Por do ta shtojnë në planin e tij të paqes? Po, pse jo? Se ka Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia, Kherson. Nëse e pushton, pse jo? Pra, nëse e pushton, pse jo? Është edhe një nga ato rajonet e cila historikisht ka pasur lidhje jashtëzakonisht të ngushta me Rusinë, është në kufi me Rusinë, kanë pasur lidhje industriale, tregtare, edhe popullsia ka një miks natyror, le të themi, brenda rajonit. Dakor, do të shohim kundër përgjigjen në Kharkiv nëse ajo do të jetë ofensiva verore e rusëve. Edhe diçka të fundit, zoti Qiriazi, meqense ka bërë lajm përgjatë kësaj jave. Një thirrje e bërë nga sekretari përgjithshëm i NATO-s, zoti Stoltenberg, i cili ka qenë drejt për drejt për gjatë ditëve të fundit. Kush ka armë bërthamore, t'i nxjerr nga magazinat dhe t'i mbaj gati. Tani është e frikshme kur e thotë shefi i NATO-s. Po, madje është pyetur shumë herë për çfarë do të thoshte me këtë deklaratë. Sigurisht që deterrenca bërthamore ka qenë pjesë e strategjisë NATO-s që në themelimin e NATO-s, pra dihet që është linja e fundit e mbrojtjes dhe e zbrapsjes të kundërshtarit. Që në rastin e do të kemi një sulm bërthamor ndaj njërit prej shteteve të NATO-s, ne do të kundërpërgjigjemi. Dhe sigurisht është e rëndësishme që deterrenca për të funksionuar duhet që jo vetëm të kesh aftësi, por të shfaqësh edhe vullnetin për ta ekzekutuar aftësinë që ti ke bërthamore. Dhe deri më sot qartazi duket sikur protokollet e përdorimit të armëve bërthamore kanë qenë duke zënë pluhur. Dhe për këtë arsye mendoj me të drejtë, duke ju kundërpërgjigjur edhe kërcënimeve të vazhdueshme që është duke bërë zoti Putin nga ana tjetër, me të drejtë i kërkon vendeve anëtare të NATO-s që ti shpluhurosin këto protokolle dhe të mos e heqin absolutisht nga mendja mundësinë sado të vogël që të jetë të përdorimit të armëve bërthamore. Që një ditë edhe mund t'i përdorim. Po, sepse deterrenca zbrapse funksionon gjithmonë vetëm nëse shfaq vullnetin, ke edhe aftësinë për ta bërë atë gjë. Aftësinë e kanë, tani vullneti varet nga Vladimir Putin, me sa kemi kuptuar në 28 muaj luftë. Nëse vepron do të marrësh përgjigje. Sigurisht nuk mendoj që NATO do të ishte aktori i parë i cili do të mbetë një hap të tillë. Dakor, zoti Qiriazi, faleminderit shumë për analizën, ishte kënaqësi. Faleminderit. Izraeli dhe SBA janë bërë pjesë e akuzave të ndërsjellta, shkak është bërë ndërprerja për disa lloje municionesh nga ana e Washingtonit për Tel Aviv. Netanyahu shpreh urash për kundër kësaj politike e cila minon besimin tek aleati tradicional në momentin kur mosymi ndaj Hezbollahut duket e afërt. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka kritikuar në mënyrë të drejtë për drejtë Shtetet e Bashkuara dhe sekretarin amerikan të Shtetit Antony Blinken për heqjen e kufizimeve për armët që duhet të dërgohen në Izrael. Me tone nervoze dhe kërcënuese, Netanyahu tha se kur u takua me Blinkenin në Izrael, i tha atij se ishte i paimagjinueshëm që në muajt e fundit Washingtoni po i mbante armët dhe municionet Izraelit. Kur sekretari Blinken ishte kote fundit këtu në Izrael, patëm një bisedë të sinqertë. I thash se vlerësoja thellësisht mbështetjen që SBA i ka dhënë Izraelit që nga fillimi i luftës. Por unë thash edhe diçka tjetër. Thash se është e paimagjinueshme që në muajt e fundit administrata të mbajë armë dhe municione për Izraelin. Sekretari Blinken më siguroi se administrata po punonte ditë e natë për të hequr këto pengesa. Unë sigurisht shpresoj që të jetë kështu. Biden në prill e paralajmëroi Izraelin se SBA do të ndalonte furnizimin me armë nëse forcat izraelite kryejnë një pushtim të madh të Rafahut, një qytet i mbushur me refugjat në Gazën Jugore. Reagimi i ashpër i Netanyahut vjen në momentin kur Izraeli po finalizon planin për luftën me organizatën e fuqishme të mbështetur nga Irani, Hezbollah. Ushtria izraelite ka për të ditur se planet operacionale për një ofensivë në Liban janë miratuar dhe vërtetuar duke përshpejtuar gatishmërinë e forcave në terren. Njoftimi vjen me sulmeve të përsëritura nga Hezbollahu dhe grupet aleate palestineze në Liban në Izraelin Verior, duke rritur frikën për një konflikt më të gjerë. Në një luftë gjithëpërfshirëse, Hezbollahu do të shkatërrohet dhe Libani do të goditet të rënd, shkroi ministri i jashtëm Izrael Katz në X. Si kundër reagim, shtëpia e bardhë ka anuluar një takim të nivelit të lartë të fokusuar mbi Iranin me përfaqësuesit izraelit, për shkak të polemikave me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, por edhe planit për sulmin ndaj Hezbollahut.
Vetëm pas pak në ditar të rëstisht të fokusuar tek ora e fundit recfidës vendimtare që Shqipëria të qëndrojë në Europian për tek grupeve në orën 15 kombëtarja kuqezi luan ndaj Kroacisë në Hamburg me një grup të plotë dhe pa shumë ndryshime në formacion. Në stadium pritet të jenë deri në 30.000 shqiptarë në mbështetjet e Shqipërisë pas humbjes me Italinë dhe para sfidës me Spanjën. Fitoria e sotme ndaj Kroacisë pritet të jetë mundësia e vetme për mbijetesë. Mbroma, mirë se vini në debatin e A2CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku e shek kryeministri shkelin e tërës me kërkesat për komisionet i morë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga Hëna në Tente, në orën 20:30. Rikthehemi në ditar, Altin Gjeta, politologun, njohësin e çështjeve të rajonit, dua të përshëndes në këtë moment, na bashkohet për një bisedë së bashku. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit.
Zoj Gjeta, Miroslav Lajçak, duket se nuk e kishte takimin e fundit në Prishtinë, edhe pse u mendua se do të ishte takimi i lamtumirës, megjithatë duke qenë se do të qëndroj në pozicionin e tij si ndërmjetësues i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë edhe për 8 shtatorit kur do duhet merrte një detyrë tjetër, disa porosi i lagj gjithsesi edhe në Serbi edhe në Kosovë në këtë vizitë të radhës. Jam proheqës së masave, megjithatë për hapjen e URS hibrid do duhet të flasim. Por fillimisht masat, meqense sot do të vendoset përheqjen e tyre apo jo, edhe pse Peter Sano një ditë më parë i quajti spekulime. Çfarë prisni në këtë këndvështrim? Çfarë dua të thoj që mbajtja ka gjatë masave në Kosovës, është pa kuptim sepse nuk ka ndonjë efekt të caktuar apo të pritshëm dhe janë kritikuar gjerësisht si pa nevojshme dhe të njanshme për shkak se në dialogun Kosovë-Serbi, në fakt Kosova është vendi i cili ka bërë konsensione më shumë dhe ka pasur një qasje më konstruktive dhe mendoj që sot pas raportit pozitiv nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme të sigurisë, mendoj që do merret një hap për heqjen e tyre. Kjo edhe për shkak se Borrell dhe Lajçak, të cilët janë në fund mandatit të tyre, po mendojnë që bëjnë disa rrugë të fundit për të arritur një sukses sa do të vogël dialog. Kujtoj që ata kanë ndërmjetësuar dialogun prej më shumë se 4 vitesh tashmë dhe pa frikë të thoja që si aktor ndërmjetësues nuk kanë arritur asnjë sukses domethënës. Pavarësisht se u nënshkrua një marrëveshje në rëndësishme vitin e kaluar, nuk është asnjë pika e marrëveshjes nuk është implementuar akoma dhe ne nuk kemi një marrëveshje finale dhe obliguese ligjërisht në Kosovë dhe Serbi. Kështu që në këtë kuptim unë mendoj që këto akte të fundit të Lajçak dhe Borrell janë më shumë një përpjekje për të shpëtuar çfarë mundet nga mandati i tyre në ndërmjetësim. Por Lajçak tha një ditë më parë që shkova në Prishtinë, sikurse edhe në Beograd për të shtyrë përpara zbatimin e marrëveshjes dhe për të diskutuar për përfitimet që Kosova mund të ketë nga plani i rritjes, duke qenë se Prishtina kushtozohet edhe nga rezultatet e dialogut. Kështu që ata e shohin mundësinë, po ne kemi duhet kemi ende pritshmërisë edhe Kurti dhe Vučić do të pranojnë të rikthehen atë tryezën e famshme të dialogut për ta hedhur së pari firmën mbi atë marrëveshje për cilën nuk po flasim më. Unë nuk besoj për disa arsye së pari sepse Serbia nuk është interesuar për nënshkrimin e marrëveshjes finale dhe obliguese ligjërisht me Kosovën. Presidenti Vučić vazhdimisht e ka minuar procesin e dialogut dhe ka ndërmarrë hapat të cilat bien në kundërshtim me marrëveshjet e nënshkruara më parë në 13-ën, në 15-ën dhe tashmë në vitin 2023 në Bruxelles dhe në aneksin e orit, sepse ai ka ndërmarrë një fushat agresive kundër njohjes së pavarësisë Kosovës, ka nxitur serbët në Kosovë dhe strukturat paralele që ta minojnë shtetin e Kosovës, ka nxitur tensiona atje dhe është pale pa interesuar për arritje marrëveshje finale, sepse për Serbinë dhe presidentin Vučić sa më gjatë të lidhet Kosova në dialog dhe të mos arrihet në marrëveshje finale, aq më shumë faktori perëndimor do të humbas durimin dhe ka zgjasa se të shtyjë për një marrëveshje jo perfekte, e cila sigurisht do të ishte në dëm të Kosovës. Ndërsa nga ana tjetër duhet të kuptojmë edhe pozitën e Komisionit Kurti, i cili së pari është një politikan dhe mendon si politikan, mendon edhe elektoralisht, Kosova për më pak se një vit do të shkojë në zgjedhjet përgjithshme, dhe kryeministri Kurti në Kongo ka qenë në opozitë e ka artikuluar një retorik jashtëzakonisht kundërshtuese ndaj asociacionit dhe ndaj dialogut në tërsi me Serbinë, dhe tashmë në pushtet ai e ka të vështirë që të bëjmë mbrapa nga pozita e tij. Dhe aq më pak kur e ndan më pak se një vit nga zgjedhjet e përgjithshme. Pra ai sigurisht do të mundohet që të përfitojë elektoralisht nga pozita në të cilën ai ndodhet, pra nga kundërshtimi për ta themeluar asociacionin dhe për të bërë koncesione të mëtejshme ndaj Serbisë. Së dyti do të kemi parasysh edhe botkuptimin e zotit Kurti, i cili vjen nga një shkollë
e cila është përgjithsisht skeptike ndaj çastës perëndimit në zyrës konflikteve, dhe ai ka shtyrë përpara idenë se paqja do të arrihet në Kosovë, mes aktorëve, dhe pa imponim dhe aktorë komplet, është në Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara Amerikës. Pra, këto dy faktorë të cilat unë mendoj që nuk e favorizojnë ulje në trujezë, gjithë një zyrë të shpej me Zotit Kurti dhe Zotit Vučić. Besoni se as Kosova dhe as Serbia nuk e kanë ndërmend, as nuk e duan që ta vijojnë diskutimin për asociacionin, sepse dihen në takim me Zotin Lajçak, të pari në cilësinë e kryeministrit. Zoti Vučević, përveç se ka shprehur mosbesimin e tij ndaj Albin Kurtit si politikan, edhe si personazh i politikës edhe përballë serbëve, ka thënë që nuk i beson edhe për faktin se Kurti dukshëm nuk e do asociacionin. Tani ne i kemi parë dhe i kemi komentuar, i kemi diskutuar për pjeket e Kosovës, edhe për para votës për në Këshillin e Europës, që vetë Prishtina zyrtare dhe qeveria e Kosovës ta artonte një draft statut për asociacionin, që u hodh poshtë, refuzua nga ana e Europës, por nga ana e Serbisë kur nuk kemi parë një përpjekje. Dhe tani që të shkosh ti ankohesh, Lajçak, Borela, po edhe të tjerëve që Albin Kurti nuk e do asociacionin, duket pak e çuditshme. Shko, asociacioni është më thejmë brakinit, fakt e gjithë dialogur në Kosovë dhe Serbisë, është për pika delikate e kësaj marrëdhënie. Mendoj që është bërë një pa drejtë, sepse vetë formulës e asociacionit në gjykimin tim është formulë e cila nuk ka gjasë të funksionojë në afatgjatë. Kjo për shkak se Bashkimi Evropian në përgjithësi, Komiteti Perëndimor, e ka parë zgjidhjen e konfliktit në Kosovë, sipas një paradigme e cila presupozon që ndarja etnike mes shqiptarëve dhe serbëve është aq e thellë saqë nuk ka vlen të provosh një formulë e cila do të integronte dhe do të rriste komunikimin me spaleve. Kështu që Bashkimi Evropian ka ndërtuar një formulë e cila çfarë? Synon segregimin në fakt dhe shkëputjen e kontakteve mes shqiptarëve dhe serbëve. Sepse asociacione në fund të fund është një zgjidhje territoriale. Është një zgjidhje territoriale e problemin Kosovë, sepse jep shumë pushtet Komitetit Serb në Kosovë në një zonë caktuar gjeografike, gjithsesi në veri të vendit, dhe gjasa që ky mekanizëm të sjell paqet që ndryshme në Kosovë nuk janë të mëdha, dhe unë vetë personalisht jam mosbesues dhe kritik, sepse çaste të tilla nuk kanë funksionuar në Bosnjë, nuk kanë funksionuar në Liban për shembull, ku ka një konflikt mes sekteve të caktuara fetare, apo në vendet tjera në Afrikë. Kështu që besoj që Bashkimi Evropian në përgjithësi, Komiteti Perëndimor është fiksuar me idenë që serbët dhe shqiptarët nuk duhet të ndërveprojnë me njëri tjetrin dhe duhet të qeverisin zona dhe territore të caktuara në një krajt autonom. Në rastin e Kosovës, mendoj që kjo do të sjellë efekte kundërproduktive, sepse do të së pari shqiptarët dhe serbët nuk do ndërveprojnë me njëri tjetrin, do kishin pak gjasë që kishin një paqe të qëndrueshme. Së dyti, Serbia ka treguar në vazhdimsi se është e gatshme ta përdorë asociacionin, siç ka përdorur entitetin e Republikës Srpska në Bosni për të minuar shtetin e Bosnës, ashtu edhe do ta përdorë asociacionin për të minuar shtetin e Kosovës. Dhe unë besoj që e shkuara historike e Serbisë është e mjaftueshme për t'i dhënë drejt Kosovës dhe qeverisë së Kurtit për të mos pasur besim tek vullneti i mirë i Serbisë për paqe dhe në themelin asociacionit. Por dua të theksoj që dialogu Kosovë-Serbi në fakt nuk ka qenë një dialog bipalësh, por ka qenë një dialog trepalësh. Edhe praktikisht Kosova ka dialoguar me Perëndimin dhe Serbia ka dialoguar me Perëndimin. Ka pak dialog mes palëve. Kështu që në këtë kuptim unë mendoj që garancitë duhet të kërkohen tek Bashkimi Evropian. Pra cilët janë garancitë që e Bashkimi Evropian që asociacioni ose një formë e caktuar asociacionit nuk do të kthehet në një shtresë e pushteti e cila do të minojë shtetin Kosovës së brendshme. Cilat janë këto garanci? Besoj që kjo do të jetë kërkesa kryesore e Kosovës ndaj Bashkimit Evropian dhe ndaj Perëndimit në tërësi. Nëse do të marrë garanci konkrete në këtë element, unë besoj që Kosova, siç tashmë ka treguar se në parim është rënë dakord për një formë caktuar asociacioni, por nuk bie dakord për teknikalitetet dhe formën që do të ketë
ky mekanizëm, atëherë unë besoj që do të bën për ta themeluar një formë transparencë, e cila do jetë sa më pak të dobishme për Kosovën. Është qartë. Dakor, do të kemi mundësi të diskutojmë edhe në të ardhmen, sepse duket se fokusi tani është tek çështja e sigurisë, tek veriu i vendit, por do të shohim nëse do të ketë një përqendrim edhe më të madh në këtë raport apo edhe tek mundësia e rikthimit të palëve në tryezën e dialogut. Zoti Gjeta, ju përshëndes për sot dhe besoj se të tjera çështje do të kemi mundësi të diskutojmë së bashku, duke patur kënaqësinë të ju rikthejm në A2. Faleminderit. Ju përshëndes. Vladimir Putin dhe Kim Jong-un kanë nënshkruar një marrëveshje mirëfillje ushtarake. Marrëveshja përfshin premtimin se nëse njëra palë sulmohet, tjetra do t'i vinë ndihmë. Në konferencën për shtyp, Putin kërkoi që NATO të mos dërgojë bombarduesit F-16 në Ukrainë pasi mund të sulmojnë territorin rus. Vizita e Putin në Pyongyang ka qenë në qendër të vëmendjes së vendeve perëndimore. Udhëheqësit e Koresë së Veriut dhe Rusisë nënshkruan një marrëveshje e cila thellon bashkëpunimin e tyre ushtarak. Marrëveshja përfshin një premtim të ndërsjellë për të ndihmuar njëri tjetrin nëse njëra nga palët sulmohet. Kim foli në një konferencë të rrallë shtypi pas takimit të tij me presidentin Vladimir Putin në Pyongyang, duke njoftuar në nënshkrimin e këtij partneriteti strategjik gjithëpërfshirës, që udhëheqësi rus tha se përfshinte elementë mbrojtës. Detajet e marrëveshjes së partneritetit nuk janë shumë të qarta, por të dy udhëheqësit e përshkruan atë si një përmirësim të madh të lidhjeve të tyre. Marrëveshja gjithëpërfshirëse e partneritetit e nënshkruar sot përfshin ndër të tjera ndihmën e ndërsjellë në rast agresioni ndaj njerëzve prej palëve në këtë marrëveshje. Po ashtu të rregjë vëmendjen ndaj deklaratave të Shteteve të Bashkuara dhe vendeve të tjera të NATO-s për dërgimin e armëve precize me rrezë të gjatë veprimi, avionëve F-16 dhe armëve dhe pajisjeve të tjera të teknologjisë së lartë për sulme në territorin rus. Kim tha se pakti do të zgjerojë bashkëpunimin në fushat e politikës, ekonomisë dhe mbrojtjes, duke i quajtur atë rreptësisht paqëdashës dhe mbrojtës në natyrë. Nuk kam dyshim se ky traktat i fuqishëm i nënshkruar mes dy vendeve tona do të jetë shumë konstruktiv, rreptësisht paqëdashës dhe mbrojtës, me synim promovimin dhe mbrojtjen e interesave themelore të popujve të dy vendeve, që do të jetë një forcë shtytëse për të përshpejtuar krijimin në një botë të re shumë kombëshe, të lirë nga dominimi, nënshtrimi, hegemonia dhe autoriteti një anshëm. Vizita Putinit, e cila ka të ngjarë të riformosoj dekadat të marrëdhënieve Rusi-Kore e Veriut në një kohë kur të dyja përballen me izolim ndërkombëtar, po vëzhgohet nga afër nga Seuli dhe Washingtoni, të cilët kanë shprehur shqetësimin për lidhjet e tyre ushtarake në rritje. Do të presim sot me kombëtarën shqiptare që sfidon Kroacinë në ndeshjen e dytë në grupin B, ku shezin të mbyllën përgatitjet dhe janë gati për ndeshjen delikate ndaj kombëtarës ballkanase. Grupi është i plot, pa probleme fizike, me duelin që nis në orën 15. Numërime për ndeshjen Shqipëri-Kroaci tani kanë nisur mbrapsht. Zemrat e gjithë shqiptarëve nga Dortmundi tani janë zhvendosur në Hamburg. Të gjithë presin që ashtu si në takimin e parë, stadiumi të vishet me dy ngjyra, kuq e zi. Përfaqësuesi shqiptare ka mbyllur përgatitjet dhe duket se është gati për ndeshjen e dytë në grupin e ferit. Të drejtuar nga trajneri Silvino, kuqezin kanë zhvilluar seancën e fundit stërvitore dhe siç raportohet, grupi ndaj kroatëve do të jetë i plot, pasi të gjithë lojtarët janë në formën e tyre optimale. Fati ndeshi që për herë të parë këto dy kombëtare të përballeshin në kuadër të fazës së grupeve në kampionatin evropian dhe në një ndeshje shumë delikate. Sfida e të mërkurës me rëndësinë maksimale nga të dyja skuadrat, pasi secila prej tyre e konsideron një përballje jetë apo vdekje për kalimin më tej. Të dyja ekipet mundën në ndeshjen e parë, Shqipëria nga Italia dhe Kroacia nga Spanja, dhe me një tjetër disfat mund t'i zbehte edhe më shumë shanset. Madje për kroatët, vështirësia është edhe më e madhe, pasi përveç pikëve kanë dhe golavarazhin, një disavantazh pas tre golave të pësuar nga gjigantët spanjoll në takimin e parë në grup. Gjithçka mbetet për t'u parë dhe shijuar. Diçka është e sigurt. Të dyja kombëtarët do t'japin zemrën për të marrë maksimumin nga kjo sfidë. Dueli luhet këtë të mërkurë në orën 15. Silvino nuk do të ndryshoj modul loje dhe do të luaj me skemën e ti të preferuar. 4-2-3-1 për trajnerin brazilian nuk ka vend për eksperimenta, është më tepër në një ndeshje me një rëndësi maksimale. Këtë të mërkur, kombëtarja shqiptare do të luaj ndeshjen e dytë në grup për ballë Kroacisë.
Pas seancës së fundit, stërvitore mbrëmjen e të martës, trajneri Silvinja duket se i ka të qartë 11 titularët që do të hedhin në fushë në duelin me Kroacinë. Edhe njëherë, tekniku brazilian do të qëndrojë besnik skemës së tij të preferuar, 4-2-3-1. Në port do të nesë Thomas Trakosha, edhe mbrojtja nuk do të ketë ndryshime, ndonëse balotazhi mes Hysaj dhe Balliut në kraunë e djathtë vijon. Në të majtë Mitaj, ndërsa në qëndër, me shumë gjasa do të nisë Ismaili me Gjimshitin. Në mesfusha Aslani dhe Ramadani, ndërsa përpara tyre Nedim Bajrami. Sulmi do të ketë ndryshime, në vend të Taulant Seferit do të luaj Arber Hoxha, zëvendësim që u bë edhe në ndeshjen me Italinë. Në kraun tjetër qëndron Asani, ndërsa në qëndër Armando Broja. Për trajnerin Silvinho nuk ka kohë për eksperimente të reja, pasi kjo ndeshje do të jetë delikate dhe për këtë pritet një përballje shumë e luftuar vetëm për 3 pikë. Dhe nga rrugët e Hamburgut e gjithë vëmendja e mira tifozëve, sikurse edhe zemrat nga anëkën botës janë në stadium brenda atje ku ka hyrë dhe producenti sportit na dy CNN Ralt Kodedili dhe kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë do të mundohemi të paktën të marrim pak nga atmosfera, edhe pse duket e pamundur e Ralt së pari për shkak të zhurmës edhe zërave, muzikës, festës që ka nisur atje. Ne kemi pranuar një luftë në tribuna, por luftë me këngë. Kemi shqiptarët që këndojnë kushën për këngë në për shqiptarë, dhe kemi dhe tifozët e Kroatisë që dhe ata ja kanë marrë këngë nga në tyre, ndërkohë në sponë në shmëzika e stadionit nga organizatorët e UEFA-s, por dëgjohet thirrje, dëgjohet entuziazëm në mënyrë pabesueshme. Shikoj dhe shijoj pak këto pamje. Po mundohem të cilë pak atmosferën e Hamburgut në Wolf Park Stadion në Tiranë, se të spektakulare. Ka një përdhjerje, ka një miksim gjyrash të kuqe dhe të zeza, të bardhë dhe të kuqe. Kemi shqiptarë, kemi dhe kroatë që janë bashkë. Kemi shqiptarët që mundohem... E mirëkutojmë që erë pasere zërni edhe do të shkëputet, sepse janë me mira tifoz, 29.000 vëndë është kapacitetin në stadiumin e Hamburgut, kështu që me zhurmës, kaosit edhe këngës brenda shkallëve të stadionit, do t'jetë pamundur ta dëgjojmë edhe kolegun Ralt Kodeli. Megjithatë, pamjet po i shijojmë, ngjyrat kuqezi po ashtu dhe duket se gjithçka është gati për pas gati 20 minutash kur të dy skuadrat, kontarja e Kroacisë dhe e Shqipërisë do të presin në fush. Atmosfera e jashtëzakonshme dhe në pak minuta mira tifozë kanë arritur të hyjnë brenda në stadium, mes tyre edhe Raldi, megjithatë veç këtyre pamjeve është pa mundur për të sjellë edhe atmosferën live, ndërkohë ne pas pak do të vendosemi dhe në një nga fan zonat e kryeqytetit tonë për të përcjellë atmosferën edhe nga Tirana për ata mira të tjerë që nuk kanë patur mundësi të udhëtojnë drejt Gjermanisë, sikurse janë këto pamje që shohim në këto momente me flamurit shqiptar që balbiten në të gjitha këndet e stadiumit me këngë, muzikë shqiptare dhe mbi të gjitha me ngjyrat. Kuqezi që spikasin lehtësisht edhe në këto pamje. Nuk e di nëse e kemi të mundur që ta dëgjojmë Raldin apo jo, dhe në fakt edhe të ftuarit që në ditën e na bashkohen pas pak janë në një prej këndeve në stadiumin e Hamburgut, sepse kanë mundësi që këtë ndeshje ta shijojnë live me ndërrim në xhipin. Drejtori sportiv të klubit Ballkanit, analist futbolli, do të mundohemi të lidhemi pas pak, edhe pse dukshëm që do të jetë thuajse e pamundur të dëgjojmë për shkak të atmosferës, sikurse edhe me një prej tifozëve shqiptar do të jemi pas pak, nuk e di sa e mundur do tjetë, me gjitha të, nuk e di nëse të pak të nga fanzona në Tiran, mund kemi pamje në këto momente, apo edhe lidhje të drejtë për drejta, për të zhvendosur sa nga Hamburgu edhe në Tiran, për të përcjellë atmosferën, edhe pse vëmendja dhe besoj se janë me miliona shqiptarë të cilët ndonë se jo në stadium, në një bar kafene, apo edhe në shtëpi dhe tyre, do të mund të shijojnë ndeshjen. Në orën 15 starton, do të kemi mundësi të flasim edhe për ndryshimet me cilat Silvinho vjen, edhe pse e dëgjuam edhe në kronikën e përgatitur nga Dea Kuzma pak më parë që është një ndeshje shumë e rëndësishme për të bërë eksperimente, siç vetë trajneri e tha. Megjithatë, mund të vi me disa ndryshime sepse është publikuar sigurisht edhe formacioni me cilin kombëtare shqiptare do të zbres. UEFA ka publikuar formacionet e sfidës Kroaci-Shqipëri, e cila do të startojë vetëm pas pak.
Silvinho ka vendosur që të bëjnë ndryshime në 11 titularët që do zbresin në fushë, megjithatë do flasim më në detaje pas pak. Dea Kozma e kam në këto momente nga fanzona në qendër të Tiranës. Dea? Nga fanzona në qendër të Tiranës, nuk e di gjë Dea. Nëse të kemi mundësi për zërin të larta, orari. Denisa, të përshëndes, nuk e di, dëgjohem tani? Tani po, Dea, jemi. Ndodhem në fanzonën më të madhe të kryeqytetit, atë në sheshin Skënderbej, të cilat edhe pse temperaturat janë shumë të larta dhe është një orar mbase i papërshtatshëm për të gjithë tifozët që të grumbullohen këtu, kanë nga ata të cilët kanë zgjedhur pikërisht këtë vend që ta shijojnë emocionet e ndeshjes, një sfidë shumë e rëndësishme në fakt për kuqezinë e dyta në grupin B apo siç është konsideruar edhe grupi i Ferrit, jo më kot në fakt nga të gjithë analistët është konsideruar si një ndeshje jetë apo vdekje, pasi se cilës prej skuadrave i interesojnë vetëm 3 pikët, si për Shqipërinë ashtu edhe për Kroacinë. Të dyja ekipet vinë nga dy humbje në ndeshjen e parë, Shqipëria humbi me përmbysje me Italinë me rezultatin 2-1, ndërsa kroatët u mundën 3-0 nga gjigantët spanjoll. Pak minuta më parë ka dalë edhe formacioni i kombëtarëve shqiptare. Në fakt ka pasur shumë risi nga trajneri Silvinho, shumë surpriza, ka ndryshuar edhe modulin e lojës në 4-3-3, në por do të jetë Tomas Strakosha në anën e majt, si gjithmonë Mario Mitaj në anën e djathtë, Elsejt Hysaj, edhe qendra nuk ndryshon me Ardin Dajetin dhe Berat Gjimshidin. Me sfusha do të luaj me një forcë të zgjeruar, pasi është luar edhe Qazim Laçi, Ylber Ramadani dhe Aslani. Ndërkohë në Dim Bajramaj është ka kaluar fare në vendin e Taulan Seferit, nga ana tjetër Jasir Asani dhe në qendër është ulur Armando Broj. Në qendër është ulur në stol Armando Broja dhe titular do të kemi Rej Manaj. Meriton një rëndësi maksimale, Denisa, si që thashe edhe pak më parë, pasi kjo ndeshje do tjetë e rëndësishme shumë për Shqipërinë, pasi në rastin një tjetër disfate, shpresat dhe shanset e kuqezimve për të kaluar dhe për të bërë surprizën e madhe në këtë grup do tjenë thuaj se minimale. Si për Kroatët, ashtu edhe për Shqipërinë, llogaritë janë njësoj, gjende në vendin e tretë edhe të katërt të grupit B, aktualisht janë me 0 pikë dhe për këtë e synojnë me zemër atë fitore sot. Si që nda shojim, ka nisur pak edhe grumbullimi i tifozëve, pamjet po tregojnë në tifozët e veqit kuqezi, të cilët vetëm se temperaturat janë shumë të larta, kanë sjedhur që të freskohen në këtë mënyrë. Super atmosferë në fakt në qendër, sidomos me stërimbe. Fëmijët janë ata që e shijojnë më së shumti, po besoj Dea ti ke patur mundësi që nga zyrat e dyve deri në qendër ti hedhësh një sy edhe bareve, lokaleve në kryeqytet. Besoj se gjithçka është gati për orën 15, nuk e di se si do t'ja bëjnë ata që janë edhe në orar punë ndoshta në atë kohë, por besoj se një mundësi do ta gjejnë për të ndjekur kombëtaren apo jo. Në këtë përballje që ti e the pak më parë, shumë e konsiderojnë jeta vdekje për të vijuar më pas edhe në fazën tjetër të këtij europiani. Është një ndeshje e rëndësishme, Denisa, pasi, si që tham, kombëtare shqiptare merë pjesë për herë të dytë në Europian, për herë të dytë në historinë, dhe këtë herë, si që kanë thënë edhe vetë kuqezin, nuk do t'jenë në Gjermani vetëm për turizëm, por do të provojnë pse jo, edhe pse për Ballkan, gjigant të futbollit botëror, si që është Kroacia, Italia, apo Spanja, ata do t'uajnë deri në fund shanset e tyre. Për ballë Italisë e treguan këtë, duke bërë një parajgjitje dinjitose dhe madje duke shkruar edhe pas 24 sekonda shloj me Nedim Bajrami, shanset janë si që janë, ku do të provojnë pse jo që të marrin edhe pak nga emocionet e tifozëve të pranishëm, të cilët me sa duket kanë zgjedhur edhe vendin me hije, që ti bëjmë ballë këtyre atmosferave të temperaturave të larta. Marim një të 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 të
Hello, I'm English, but today I'm Albanian. Where are you from? England. Today I support Albania. Because I was just so happened to be traveling, and now I'm in Albania, and you just so happen to be playing Croatia, and I support Albania today. Serbi kom qi motrë. Edhe me fëmijët e pa mundur që ti shmangesh këtyre thirjeve. Po buse pak e nga pak. Jam e sigur që do kryohet pavarësisht temperaturave të qarta, jam e sigur që do kryohet një atmosferë festive edhe që jo do t'i ngjasoj si një stadiumi në Gjermani në Hamburg. Edhe unë e mora fjamuri fuqezi. Shumë bukur Dea, sepse këto janë ngjyrat që kanë mbushur jo vetëm Shqipërinë, por që kanë depërtuar në çdo zemër shqiptari sot në Europë, por edhe për te. Ndërkohë Dea, të pyeta pak më parë, përveç atmosferës në fan zonë dhe temperaturave të larta, është piku i vapës në fakt me temperatura që shkojnë në thuajse 40 gradë. Besoj edhe baret në kryeqytet ishin të mbushura, apo jo? Dhe vëmendje vetëm kjo sfidë sonte, besoj kishte. Kjo sfidë sot. Dakor, Dea në kanë rrethuar edhe fëmijët dhe ndoshta për shkak edhe të muzikës është e pamundur. Normalisht në orët e mbrëmjes kjo fushë që ne shohim mbushet plot me tifozë dhe është shumë bukur që qindra vetë bashkë të shohin ndeshjen, pse jo edhe me emocionet e një goli të mundshëm, por është drek edhe ata që kanë zgjedhur që ta shijojnë ndeshjen sot pikërisht nga fanzona në zemër të kryeqytetit, kanë zgjedhur hijen sepse është shumë vap, megjithatë do të shohim në rast të një fitore hipotetike a do të ketë mundësi që të festojnë edhe do të pyesim pastaj për vapën edhe për temperaturat apo jo. Gjithsesi janë edhe të huaj ata që kanë shfrytzuar qendrën e Tiranës sot për të shijuar emocionet e kësaj përballje me kombëtaren, jo vetëm ne na ndodh që të bëjmë tifozëri për Gjermaninë, Italinë apo edhe skuadra të tjera, por ka edhe shtetas të huaj të cilat shijojnë edhe turizmin në kryeqytetin shqiptar në këtë ditë nxehta, por pse jo, edhe disa ndeshje të kampionatit evropian dhe sot visha me ngjyrat kuqezi, sikurse ishte edhe i riu anglez vetëm pak më parë, i cili tha se është anglez, sigurisht që bën tifozëri për bën tifo për skuadrën e tij të zemrës, por sot është me Shqipërinë. Kush do donte të kishte një përballje me Spanjën, me Kroacinë apo edhe me Gjermaninë në këtë kampionat, e ndoshta për të ai ka bërë disa kalkulime, më mirë Shqipëria-Angli në një përballje sesa me nën kampion të botës apo edhe me një skuadër tjetër që mund të jetë shumë më e fortë.
Gjithsesi, edhe Dea foli pak më parë për formacionin me cilin Silvinho do zbres sot në fush. Gazetarët e A2 CNN më herët kanë bërë gati edhe disa nga skenaret, nga ato më optimistët deri tek ata që ndoshta me shumë pak gjasa mund të ndodhin, siç është edhe që Shqipëria mund kryesoj grupin. Ne do të jemi edhe pak me pamje teksa bëjmë gati edhe 6 skenaret e përgatitur nga Chris Martiro më herët gjatë ditës. Nga ato më pozitivët, për cilët sigurisht që çdo shqiptar i shpreson me marrjen e pikëve të plota, edhe pse kemi një ndeshje me 0 pikë, kemi humbur një përballje në nisjet e këtij kampionati, atë me Italinë në përballjen e së shtunës që lan pas me rezultatin 2-1, por edhe Kroacia vjen pa asnjë pikë në këtë përballje me Shqipërinë, kështu që fitoria është e detyrueshme për të dyja skuadrat për të siguruar avancimin edhe më tej. Nuk e di nëse i kemi gati skenarët për t'i anoncuar në këto momente dhe ne do të mbetemi me atmosferën, do të mundohemi të rilidhemi përsëri me Hamburgun, me shkallët e stadiumit, i cili sot mirëpret 49.000 tifoz me styre shqiptar dhe kroat. Duket se jemi me pamje të drejtë për drejta. Nuk e di, më duket se kam zotin e sa domi në këto momente. Të përshëndes dhe mirë se vjen, faleminderit. Ju ndëgjoj shumë pak, sa është një ofuri e jashtë zakonshme. Zoti Domi, u bëtë shumë i famshëm 4 ditë më parë për shkak të një video që publikua në rrjetet sociale dhe theu rrjetin. Makaronat e famshme që i thyet për balë italianve. Sot çfarë keni zgjedhur? Number 10, Nemi Bajram. Number 14, Jesse Fleming. Number 20, Steven Robert. Number 21, Christian. Fantastik, për cilat po na ndihmon zoti Esa Domi, një personazh, një tifoz kuqezi, i cili u bë i famshëm vetëm pak ditë më parë, besoj të gjithë mbani mend e keni pasur në rrjetet sociale, atë momentin kur edhe mes notave të humorit edhe shakas, shqiptarët thyen përpara italianëve një pako me spagheti me makarona dhe sigurisht që ishte në shenjë simbolike që sonte do bëjmë namin e shqiptarët përballë italianëve, ndonse rezultoi krete kundërta më pas në fushën e lojës. Zonë Domi, falenderojmë shumë për këto pamje që po na ofron tani live, edhe pse duket shumë e vështirë që të kemi një komunikim atë për shkak të gjithë zhurmës edhe atmosferës në shkallët e stadiumit. Megjithatë tifozët kuqezi më se të organizuan përjetësisht me kontaren, përjetësisht kuqezi. Nuk e di nëse zoti Domi më dëgjon? E pa mundur në fakt, atëherë e përshëndesim edhe qëndrojmë edhe për pak çaste nëse do të jetë mundur derisa telefonata të ndërpritet më pas me këto pamje fantastike. Jemi vetëm 25 minuta para nisjes së kësaj përballje, sfide Shqipëri-Kroaci, përballje vendimtare për ecurinë e skuadrave të grupit B, të dyja përfaqësueset. Kujtojmë edhe njëherë që vinë me 0 pikë në këtë ndeshje dhe për këtë arsye pritet të provojnë gjithçka për të fituar, por edhe për të çmangur një tjetër humbje. Chris Martiro ka përgatitur, siç e përmenda, skenaret nga më i lehti tek ai më i paimagjinueshmi se si do të mund të kualifikoheshin kuqezinë për në fazën e dytë. Këto janë shanset e Shqipërisë për të kualifikuar në grupin B. Skenari i parë është Shqipëria fiton sot ndaj Kroacisë dhe Spanja mund Italinë. Më pas Shqipëria mposhtet nga Spanja dhe Kroacia fiton kundër Italisë në ndeshjen e fundit. Me këtë skenar, grupi B do të përfundonte kështu: Spanja në kuotën e 9 pikëve, Shqipëria me 3, Italia me 3, Kroacia me 3. Por në çdo rast do të vëzhgohet dhe golavarazhi. Duhet kemi parasysh që nëse një nga skuadrat ka golavarazh më të mirë, bëhet diferenca pastaj tek të tre ato skuadrat që janë me 3 pikë. Skenari i dytë do të ishte i tillë: nëse Shqipëria fiton sot ndaj Kroacisë dhe Spanja mund Italinë, më pas Shqipëria do të barazojë me Spanjën dhe Kroacia do të fitojë kundër Italisë. Shikon pra tani sa vjen dhe vështirësohet imagjinata, le ta themi kështu, por që është matematik dhe për sa kohë është matematik, ne na lejohet të bëjmë të gjitha llogaritjet. Grupi B do të përfundonte kështu: Spanja me 7 pikë, Shqipëria me 4 pikë, Italia me 3 pikë, Kroacia me 3 pikë. Tani duke ardhur te skenari 3 dhe 4, fillon të bëhet pak edhe më e besueshme, situata edhe pak më dhimbshme këto thoj. Po. Shqipëria barazon me Kroacinë dhe
Spanja mund Italinë, më pas Shqipëria fiton me Spanjën dhe Kroacia fiton kundër Italisë, ky do të ishte skenari i kualifikimit. Pra Spanja në kuadrin e 6 pikëve, Shqipëria dhe Kroacia 4 pikë, Italia me 3 pikë. Pra jemi në 3 skenare ku Italisë kemi bërë gropën deri tani, e kemi lënë atje në vend 3 në vend 4, kështu që çik më mirë. Okej, mirë. Këto janë skenaret matematike që Shqipëria pra deri tek e pamundur, deri tek kufit e imagjinatës. Shqipëria fiton me Kroacinë dhe Spanja mund Italinë, më pas Shqipëria fiton me Spanjën dhe Kroacia fiton kundër Italisë. Ja se si do të ishte skenari numër 4. Pra, Shqipëria 6, Spanja 6, Kroacia 3, Italia 3. Shumë pak skenari numër 5. Kemi të 5, ka edhe skenari tjetër? Po, ka edhe skenari numër 5. Sa skenare pas ke bërë, morë kri. Shikoj pak, edhe kjo është fantastike. Shqipëria fiton me Kroacinë, Italia mund Spanjën. Më pas Shqipëria barazon me Spanjën dhe Kroacia fiton kundër Italisë. Asikur, matematikë është lojë, është topë, është do thonë gjithë. Këto janë pak a shumë dhe skenari i fundit Aulona, është Shqipëria barazon se shkruajtur dy herë atje, barazon me Kroacinë dhe Italia mund Spanjën, më pas Shqipëria mund Spanjën, shikoj pak, kjo do të ishte wow. Kulmi i imagjinatës dhe Kroacia mund Italinë, kështu do të ishin skenaret. Të tjerat kanë pak rëndësi sepse në të gjitha rastet nëse neve për shembull do të barazojmë një nga skuadrat, edhe do të humbim tjetrën, do të mbetemi në kuotën e një pikë, vetëm një pikë, kështu që do të ishte praktikisht e pamundur, po ka edhe diçka. Kualifikohen dhe katër skuadrat e treta më të mira nga grupet. Që do të thotë, me dy barazime mund të kesh një përqindje jo të vogël kualifikimi. Pero Peiç, ish sulmues i famshëm i Skënderbeut dhe Kuksit në kampionatin tonë, deklaroi se është Shqipërinë më pak favorite në sfidën e sotme ndaj Kroacisë, pasi kroatët kanë më shumë eksperiencë në fazat finale të Europianit. Por ai tha, në dita jonë se fusha vendos gjithçka për kombëtaret tona që u mundën nga Italia dhe Kroacia. Deri të shi Kroatia këmëtare nuk filloj mirë, se të kumbi në vete parë, të në zero, nuk je mirë atmosfera në këmëtare, por kjo është të boli. Shofin, Kroatia shkoj 100% i të ndeshe, edhe Kroatia të ka lojtarë mirë, ka Modrić, ka Brozović, ka Kovacić. Këto lojtarë gjitha jenë shumë eksperiencë, edhe që të shikoj unë, personalisht vetë ne kemi pak avantaj sepse ne kemi shumë këto kampionati Kroatia me Evropian. Për shembul, Albania nuk ka shumë kampionati Evropian edhe jemi pak me favorizuar. Por dhe shofim, i goli nuk ka kalkulim, vetëm pusha të regoj gjithë. E barazim nuk e të mirë edhe për Kroatia, edhe për Shqipëria, sepse pastaj kemi një ndeshje kundër Itali, shumë e forte. Në kampin Kuqezi, në prag të takimit, trajneri Silvinho së bashku me kapitenin e skuadrës Berat Gjimshiti thanë se edhe pse Kroatia mund të konsiderohet favorite, djem do të japin maksimumin dhe përqendrimi do të jetë vetëm tek ajo sfidë. Ndjekim deklaratat e tyre. Psikologjia është më e rëndësishme në këtë moment se sa lodhja fizike, sepse ajo bën ndryshimin e lojë dhe sigurisht kam folur me disa lojtarë dhe sigurisht duhet të japësh kurajo për këto ndeshje të nesërme, sepse nuk ishte thjesht ndeshja e parë që luajtëm dhe kishim edhe ne pritshmëri ndryshe dhe çdo lojtar, po prapë besoj që do të dalim nga ato ndeshje me eksperiencë dhe të përmirësohemi dhe të mësojmë diçka. Unë asnjëherë nuk do të heq dorë në 90 minuta në kohën shtesë. Këtë bëm ndaj Italisë, e respektuam dhe rrezikuam deri në minutën e fundit, do të jemi aty për të luajtur çdo minutë. E kemi studiuar kundërshtarin, e kemi parë atë humbje 3-0, por Kroacia luajti shumë mirë ndaj Spanjës dhe ishte një ndeshje e mirë për ta. Kroacia ka cilësi, aftësi teknike, pasime të sakta dhe mban topin. Nuk mund të themi që fitoria e Spanjës ishte e lehtë. Ju e keni parë ndeshjen vetë dhe vutre sa e vështirë është luash ndaj Kroacisë. Lojtarët e tyre kanë aftësi të mëdha, por edhe ne kemi lojtarë shumë të mirë. Duhet të jemi të duruar. Kapiteni ka të drejtë kur thotë që kemi një përzierje të mirë. Gjermania duket se po e shfrytëzon maksimalisht Euro 2024 duke u frymzuar edhe për të bërë një shfaqje operistike e quajtur opera e futbollit. Ajo ndërtohet në një fush futbolli ku artistët do duhet veshin fanellën e futbollistëve dhe uniformën e gjyqtarëve. Ethet e futbollit në Euro 2024 në Gjermani po ndihen jo vetëm brenda stadiumeve të mbushura, bareve të zhurmshme dhe sheshëve të qyteteve,
por edhe në atmosferën më të rallë të një opera. Në brigjet e lumit Elba në Hamburg, një nga qytetet mikpritëse të turneut, një prodhim i ri quajtur Fußball Oper apo Opera e futbollit, po ofrohet si një mundësi e mirë argëtimi për dashamirësit e sportit dhe të muzikës. Vepra nga regjizori Kenner Hart krijohet në një fushë sporti dhe ndërveprimet kaotike mes lojtarëve, arbitrit dhe topit, duke përzier këngët e tifozve me arjet tradicionale dhe këngët pop. Shfaqja zgjat 90 minuta, aq sa koha e një loje. Lidhja mes futbollit dhe operas është thjesht perfekte, tha regjizori. Këngët variojnë nga himni i Ligës së Kampionëve deri te Nessun Dorma e Giacomo Puccinit, shfaqja e cila ka patur pjesëmarrës të shumtë, të veshur me kapele dhe shaje shumë ngjyrshe. A big mix of everything, different genres. Është një përzierje e madhe e gjithçka që ne bëjmë, e zhanrave të ndryshëm, tha këngëtarja Freja Sandkam, e cila luan një gjyqtare. Ajo shtoi se sfida e saj më e madhe ishte të ndryshonte zërin nga ai normali i operas dhe të mësoj si të këndoj një këngë futbolli. Edhe spektatorët kanë mbetur shumë të kënaqur. Një zonjë u shpreh se më në fund arriti që të sillte në opera partnerin e saj, i cili është dashamirës i futbollit, ndërsa të tjerë vlerësuan shkrirjen surreale të kulturave argëtuese. Rikualifikimi i vijës bregdetare për te lungomares në Vlorë, duke vijuar me projekte 2 dhe 3, ka filluar të marë formë dhe pamje se si do duket pas përfundimit punimeve që në këtë fazë pushues vendas dhe të huaj e shojnë si zhvillim pozitiv këtë projekt. Zgjatimi lungomares në Vlorë me projekte 2 dhe 3 ka filluar të japë një pamje më të qartë të asaj që pritet të ndërtohet me zbatimin e plot të projektit, që ka rikompozuar thuajse të gjithë vijën bregdetare. Pushues vendas dhe të huaj tashmë po shijojnë një pjesë lungomare 3 pranë tunelit, në vendin e njohur si Uji i Ftohtë. Ata vlerësojnë projektin që synon të japë Vlorës një infrastrukturë të re, me vëmendje të shtuar ndaj pushuesve që duan shëtitjen buzë detit. Tani sa po vi për herë të parë, po e shikoj. Shumë bukur, mrekulli. Më pëlqen. Mirë, shumë mirë. Është një projekt vërtet interesant edhe relaksues. Edhe është një investim që ia vlen për interesin publik. Jam nuk kam më shumë nica në Francë sa jo absolutisht. A valon asnjë la prima volta. Siete un grandissimo popolo. Është hera e parë që vinë në Shqipëri dhe jam i mahnitur. Ju jeni një popull mrekullueshëm. Nga vendet që kam vizituar deri tani, më ka pëlqyer pjesa e parë e shtetitore së lungomares, edhe pse kam mjaftueshëm bare dhe restorante atje. Ndërsa Zvërnesi nuk kam arritur ta vizitoj ende, por do të shkoj. Andiamo fra poco. Ndërsa projektet infrastrukturore vijojnë, pushuesit kërkojnë që plazhet publike të pajisen me sinjalistikën dhe rrojet përkatëse, pasi ka plazhe që nuk kanë as kufizuesit, se deri ku lejohet notimi dhe ku lejohet lundrimi i mjeteve. Do të zhvendosemi live në këto momente, zhvendos kryeministrja Belinda Balluku. Sot jem në kantierën e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, një aeroport të cilin ne duam të dorëzojmë nga ana konstruktive në fund të vitit 2024, për të lënë pastaj kohë edhe fazës certifikimeve, të cilat ne i kemi nisur apo jo si procese, pasi janë procese gjata, por për të bërë përfundimin e tyre dhe kolaudimin gjatë fillimit të 2025 deri në pranverë 2025. Këtu në këtë moment ndodhemi në vend qendrimet apo jo, në zonën e Hebron. Sa vend qendrime kemi? Këtu në fazën e parë do akomodohen deri në 8 avion të kombinuar white body, do avion të mëdhenj dhe avionët normal, por aeroportin vetvete është planizuar zhvillohet në 3 faza. Kjo është faza parë e zhvillimit të aeroportit, dhe është zhvilluar pasaj në bazën numrit të pasagjerëve në fazat e tjera. Ju kemi thënë gjithmonë që është një aeroport i kategorisë 4E, pra është një aeroport i cili akomodon dhe ushtime transoqeanike. Kategoria definohet edhe për shkak të gjithë manualit të emergjencës
emergjenca dhe pra mënyrës të ndërhyrjes që kemi gjatë emergjenca në aeroport dhe nga ana tjetër nuk ka rënë themi që kjo është një pistë rreth 3.2 km pra duke e renditur në një nga aeroportet më të mëdha në Ballkan. Në momentin CNN, në momentin që ne jemi sot këtu, unë shikoj që ka një turist mirë nga era e fundit që ne kemi qenë, përsa i përket ndërtesave që janë në progres në këtë moment. Kemi terminalin, i cili është... Terminali është kamaruar në 30% të volumit të punimeve. Me këtë të terminali është dhe një ndërtim në konstruksion i lehtë, që unë besoj që do tjetë shumë shpejt pas taj e curia, pra nga momenti që hidhen pilotat, nga momenti që është bërë gjithë baza e ti për të mbyllur pra me gjithë konstruksionin e le do jetë më thjeshtë. Shikojmë në fund, pra shikojmë kullon. Praktikisht kjo që shikohet është shohet dhe me një proces koordinimi midis palëve, pra aktualisht drejtoria e aviacionit civil, aeroporti, doganët dhe policia kanë filluar punën për përcaktimin e kërkesave, vendeve ku do alokohen, për me qëllim kalkulimin e llogaritjes së stafit të nevojshëm. Punimet po ecin shumë mirë, pjesa e taxiway-t ka mbaruar gati 67% të punimeve, pista që është e gjatë, voluminoze, është në 55% të punimeve të përfunduara. Po që është dhe pjesa më e pra ndërmimi dhe krijimi i trupit është pjesa më e vështirë. Më e vështirë, kjo është zemra e aeroportit. Pjesa tjetër pra do jetë shumë më e thjeshtë. Kemë hequr pjesën më të rëndësishme apo jo balon. Dhe perimetri gjithashtu është totalisht i mbyllur. Është i mbyllur. Stresat asfaltike. Pra shkojnë në një kohë shumë më të shpejtë. Realizojnë shumë më të shpejtë stresat asfaltike që përbëjnë sasi të madhe pra. Në shtator fillojnë shtrimin e pistës, kështu që 55% deri në shtator është mjaftueshëm që ne ta bëjmë gati për kaluar në fazën e shtrimit me asfalt të pistës, vend qendrimit edhe të rrugëve lisë. E shikoni infrastruktura që fazën e parë është mjaftueshëm e gjerë për të akomoduar pavonesa dhe kapacitetin e rritje. Kulla kontrolli po ngrihet, ndërkohë al kontrolli ka filluar punën për dizenjimin e hapësirës dhe zhvillimin e procedurave. Siç dihet, për shërbëtuar stafi, është trajnuar stafi dhe për prokurojnë të gjithë pajisjet e nevojshme për sigurinë e shërbimit të këti aeroporti më kohë. Ndërtesa pas kullës janë zërë fikse, ku kemi kullën, administratën, doma teknike dhe terminale. Okej, qartë. Pra kjo është gjithë korpusi i dhe temi operimeve këtu ku jemi. Tu puna është shritë me intensitet, sepse air controlli kërkon minimalisht 4 muaj, 5 muaj kohë në avans nësa dhe pajisit dhe vedet e testoj. Prandaj, ka prioritet në këtë moment ndërtimit dhe përfundimit dhe dorëzimi i kullës kontrolit trafikut aeror. Ndërkohë, aeroporti ka filluar me procesin e prokurimit të pajisjeve, me qeshor fillon procesi i rekrutimit të stafit për të futur në trajnim. Okej, okay, keni nisur emrimet? Po, do më thënë jemi në kontakt me aeroportin, me aeroportin e Vlorës, i thamë që jemi të disponushëm për të ndihmuar me kriteret që duhen. Apo jo, rampa është ende. Dhe me programet e trajnimit. Ajo që është rëndësishme, që të gjithë gjatë janë të lidhura bashkë. Pra prokurimi po bëhet, rekrutimi po bëhet, të gjithë aktorët që operojnë në aeroport po njihen me hapësirat që kanë, me qëllim kalkulimin e stafit dhe buxhetit të kërkuara. Air controlli po progres shumë mirë në sistemet që do vendosin, në burime njerëzore, në organizimin e hapësirës aerore. Kështu që çdo gjë është në kohën e duhur. Kuptohet që do organizohen pas procesit certifikimi nga ana e autoritetit aviacion civil. Shumë e rëndësishme kjo, megjithatë është e rëndësishme që të qëndrojmë në kalendar pasi nuk do ishte mirë dhe në rastin e aviacionit civil ne e dim shumë mirë që kohët janë përcaktuara sepse janë të bazuara mbi të gjitha konventat, rregullorët ndërkombëtare etj etj. Pra nuk është se bëjmë dot gjithë diçka që ta shtymë më shpejt. Kështu që duhet bërë në bazë të një kalendari e gjithë puna e gjithë procesi pa lëvizur, që mos kemi pastaj ato ankthet e muajve të fundit që në aviacion ti nuk jemi të gjuam dot, pasi ato janë kohët janë vendosura. Shumë saktë. Ndërkohë që këtu do të kemi tre core biznese që i quajmë ne, apo jo? Pra tre sektor të aviacionit, të cilat disa edhe i kemi pasur më parë, por disa edhe nuk i kemi pasur fare. Siç është rasti për shembull i mirëmbajtjes avionit. Mirëmbajtja e avionit do të jetë një nga sektorët e rinj të industrisë së aviacionit që do të funksionojë në Shqipëri, kemi pasur disa kërkesa. Shpesh herë
edhe s'kemi qenë të përgatitur ne në atë kohë se kemi pasur dhe më përpara për të operuar në këtë lloj sektori, po unë sot mendoj që jemi të gjithë gatshëm apo jo. Po po, domethënë është e vërtet, janë tre modele biznesi që ka aeroporti Vlorës. Shërbimi normal për kundrejt avionëve dhe pasagjerëve, mbajtja e avionëve dhe kargo. Por, mbi të gjitha këto, ne shikojmë lidhje edhe me disë programit në GAP, akademisë. Ne kemi shuar edhe një program për sigurimin e burimin njërzore të qëndrueshme në aviacion civil, në programin profesionistë e sërnesër të aviacionit, i cili kërkon infrastruktura aeroportuale për trajnive, që Vlorë ne shikojmë potencialisht shumë të mirë për të akomoduar dhe realizuar objektivat tona në lidhje me sigurimin e burime njerëzore të së ardhmes. Tu duket më mirë, do të them tu kemi një pamje të qartë kantierit për gjitha ato pjesë të cilat ne folëm. Ta këtu jemi në qendrim. Është pra, taxiway edhe pista janë të gjitha bashkë. Po shikohet kjo është 22%, prandaj çfarë bëjmë ne çdo muaj shikojmë grafikun e punimeve. Muajin e kaluar pamë që këtu ishte 22%. Burime njerëzore shumë këtu, dhe po të shikosh mesatarja është pisoj. Dhe overall në përgjithsi, dhe ta shikim realizuar 41-42% të punimit të totalit aeroport. Shumë. Dhe si shtem, kemi realizuar pjesën më të rëndësishme për atyre punimeve, dhe me thënë, mua që ngelem për të mbaruar pjesën konstruktive, me të vërtet janë 7, por ama janë pjesët për mbyllëse të gjitha fazave që kanë qenë shumë vështira. Dhe si këtu ne jemi dhe në minus 2 nga nivelli detit, dhe një pjesë shumë e rëndësishme për të zgjidhur ka qenë dhe drenimi i gjithë. Jo i vetëm i pistës, po i gjithë aeroportit, diçka që është në procesin mbyllur, apo jo se që është edhe perimetri i rrethimit. Deri tash 45 km për qark aeroportit janë drenzhuar, pra janë futur, janë zgjidhur problemet e rëndësishme të mospërmbytjes së aeroportit. Shkëlqyer. Tani për sa i përket akademisë, ku parashikohet akademia që të ketë vendodhjen e saj brenda në perimetrin e aeroportit? Akademia duhet të ketë akses në pistë. Pra, janë dy sepse ata bëjnë on-job training. Janë dy momente, godina e trajnimeve, që është një kërkesë për klasë, e zakonisht zhvillohet afër aeroportit, por sigurisht do të kesh akses në zonën e aeroportit për të kryer fluturimet trajnuese të pilotëve të rinj. Kështu që pa diskutim që akademia do bashkohet vetë afër një aeroporti. Tiranës aeroporti. Ne kemi ardhur këtu shikues të nderuar në fund të ditarit informativ të drekës për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës. Ju kujtoj se gjithnjëse mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit adysjen.com, sikurse mund të informoheni në kohë reale edhe përmes rrjeteve tona sociale. Ritakohemi nesër në mesditë bashkë, shikim të këndshëm në vijim. Lajme, intervista, kuriozitete, analiza, atmosferë dhe gjithçka rreth eventit më të rëndësishëm kontinental. Ky program mundësohet nga Spring.